Përshëndetje të ndëruar teleshikues të televizionit të shtatë, po ju flas drejt për drejt këtu nga studio emisionit Frontal Live. Unë jam Arsim Lani, cili bashkë me ekipin e emisionit Frontal do t'ju shoqërojmë në 3 orët në vazhdim, brenda së cilës kemi përgatitur një emision me shumë informacione. Mirë, po fillimisht shkojmë me titujt kryesor. Skandaloze lotrat për fëmijë me përmbajtje kancerogjene, Ministria e Tregtisë dërgon mostrat në Holandë. Kreu krime të rënda në Maltezi, strehohet në Kosovë, Frontal siguron pamje ekskluzive të arrestimit të personave të dyshuar. Liderët kosovarë po flasin shumë për vizat pas rekomandimit pozitiv secili tret gazetar dhe jep deklarata për shtyp. Bexhet Pacolli mund të arrestohet, ai ka marrë ftesë ta vizitojë Serbinë, por Ivica Dačić ka kërkuar prangosjen e tij. Po fillojmë tash edhe me gjërësisht emisionin Frontal, pra si që tash edhe më herët, me shumë informacione, ato që i ndoqet në kryelajmërimi janë vetëm disa, sepse kemi shumë çka që gazetarët e Frontalit kanë shkuar në teren dhe ka sjellur kronika dhe informacione të ndryshme që janë sigurisht në interes të shikuesve. Po ashtu do të kemi një intervistë në studio pas pak me zëvendës kryeministrin e Kosovës, Fatmir Limajin, si dhe mësafirë të tjerë të cilët do të diskutojnë për temat të ndryshme, pra në kuadër të debatit që do të kemi në studio. Kemi shumë çka tjetër, prandaj me mua në studio është edhe kolega ime Teut Halili. Përshëndetje shikues të nderuar, në vijim do t'ju njohim informacionet kryesore të ditës. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi duket se i ka lënë shije të mirë vizita e fundit në Bruksel. Pas marrjes së rekomandimit pozitiv, Thaçi po mundohet të paraqitet sa më shumë para mediave për të treguar këtë arritur të Kosovës. Të parit të vendit nuk i mjaftuan 3 konferenca që mbajti dje, prandaj thirri të katërt në sot. Fillimisht foli pas takimit që pati me Federica Mogherinin e Aleksandr Vučić. Ka qenë një takim jo i lehtë, mund të them shumë i vështirë. Pastaj presidenti Kosovës Hashim Thaçi foli edhe në konferencën kur u dha lajmi pozitiv për vizat. Kjo përbën një moment historik. Pas kësaj konference, Thaçi dhe delegacioni kosovar u nisën për në Prishtinë, me çrast ftuan gazetarët në aeroportin Adem Jashari. Para atyre, sërish foli Thaçi. Vendim të madh, meritor për vendin. Por si duket, kjo nuk i mjaftoi presidentit. Të enjtën thirri përsëri konferencë, që të flasë për të njëjtën temë. Nuk u lehtë me bisedu me serbin Aleksandr Vučić, që ende mendon që Kosovë është pjesë e Serbisë. Para gazetarëve, presidenti foli për raportin pozitiv për vizat, si dhe për vështirësit në dialogun me Serbinë. Pavarësisht dallimeve të mëdha që kemi për procesin dhe vështërsive që kemi parë të pate i kalushme në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë, ende ekzisto vullneti që ky proces të vazhdoj dhe në muajt e ardhshëm, sa ka mbetur 4-6 muaj të kësaj periudhe, të arrijet marrëveshja finale përfundimtare historike. A i shtoi se duhet sakrificë për të arritur marrëveshje përfundimtare dhe të mos bien prezërave populistë të politikave ditore. Kemi konstatuar se më mirë është të negociojmë edhe me gjithë këto vështërsi të jashtëzakonshme, se sa të ndodhë një incident, do thotë në javë dhe muajt e ardhshëm. Unë shos që do të kemë pengesë dhe vështërsi edhe më të mëdha me autoritetet e Serbisë. Thaçi tha se të dy presidentët janë të vetëdijshëm që situata e status quo-s nënkupton mesazhe dhe situata të reja me mundësi destabilizimi, prandaj kanë vendosur që të vazhdon dialogu për hir të së ardhmes. I qesëm në lajthitje partnerët tonë. Për vizat dhe mundësinë që kosovarët të lëvizin lirshëm, ka folur prap kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj. Ai ka thënë se pak javë kanë mbetur deri në finalizimin e të gjitha punëve që çojnë drejt liberalizimit. Pas rekomandimit pozitiv të dhënë nga Komisioni Evropian, tash kanë filluar deklaratat e tjera se kur përfundimisht do të udhëtojnë kosovarët pa viza. E pas kthimit nga Brukseli, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj deklaroi se vetëm disa javë apo muaj e ndajnë Kosovën nga liberalizimi i vizave. Kosova ka kry
plotësisht, pra, plotësisht kriteret për liberalizim, është një aspekt implementus procedural, është për gjitha rënë, jo edhe për Kosovën, kështu ka ndohë, pa janë disa javë ose pak mujë deri në finale, po unë jam i sigur që jemi në rrugë drejtë, se do t'i kryjmë punë, pra edhe deri këtu i kemë kryjmë punë që dje me u thonë që është me meri, po do t'i kryjmë punë edhe deri në ditën kur lëvizin tjetë. Këto deklarata, Haradina i dha në vizitën që ja kishte bërë kryetarit të ri të Odës ekonomike. E mes të tjerash, ai tha se qeveria që ai drejton janë të hapur të bashkëpunojnë me Odën ekonomike të Kosovës me qëllim që të ndihmojnë prodhuesit vendor. Si qeveri e venit, vërtet jemi e konsiderojmë Odën ekonomike partner, jemi të hapur që të bashkëpunojmë, të marim këtë propozimet e mëshme që ndihmojnë biznesin, që ndihmojnë supermarketin, që ndihmojnë prodhuesit, që Kosova të lëviz pra për para në rritin ekonomike, ne u fol për liberalizimin e vizave, kuptohet që ndihmon edhe çarkullimin e të madhrave kjo, se kur njerëz lëvizin, lëvizin edhe madhrat. Kreu i ekzekutivit ka folur edhe për zonat ekonomike për të cilat tha se për mesyre qeveria i ka dhënë mundësi zhvillimit ekonomik në vend. Delegacioni Kosovar ruftuan dhe u kthyen nga Brukseli me aeroplan privat të Begjet Pacollit, por në nisje sipër nga Tirana u tha se kishte disa telashe pasi kulla kishte dhënë direktiva gabimisht dhe delegacioni po drejtohej në hapsirën ajrore që kontrollohej nga Serbia. Ky është versioni i palës kosovare, mirë po një përgjigje krejt tjetër japin aeroportit Tiranës. Gjatë së martës, zyrtarë shtetëror që po udhëtonin me avion për në Bruxelles, thanë se kulla e trafikut ajrori kishte futur në hapësirë ajrore të kontrolluar nga Serbia. Si pas tyre, kjo përbën të rezik. Ngjarjen e bëri të ditur gazetari Baton Haxhiu. Mirë po e vërteta del të jetë ndryshe. Alp Kontroll ka sqaruar për gazetën Ekspresse planin e fluturimit e kishte hartuar vet piloti Pacollit dhe ky institucion thjesht e kishte aprovuar tek autoritetet europiane. Si pas Haxhiut, vetëm Begjet Pacollit kishte vërejtur këtë detaj në momentet e fundit dhe kishte urdhuruar avionin të kthej në Tiran për të shpëtuar lëkurën e ish drejtuesve të UÇK-s. Alp Kontroll deklaron me përgjithësi të plotë se ditën e martë, datë 17 korrekt 2018, në orën 19:35, avioni me shenjë thirrje në 604BA nisur nga Prishtina me destinacion Brukselin, me plan fluturimi të përpiluar nga piloti i këtij avioni e të aprovuar nga Network Manager, Eurocontrol, ka hyrë në hapësirën tonë ajrore. Në këtë rast, avioni në fjalë kishte si pikë hyrje në hapësirën tonë ajrore pikën Mavar, në kufirin tonë me Maqedoninë dhe fluturim direkt për në pikën Retra, pikë në kufirin tonë me Malin e Zi, por që është një hapësirë ajrore që kontrollohet nga Beogradi, thuhet në sqarim. Si pas komunikatës, nuk ka pasur ndonjë ankesë speciale nga ky avion gjatë kësaj procedure. Më pas, jepet edhe një detaj interesant, pasi që Pacolli ka urdhëruar kthimin në Tiranë, si arsye ka dhënë se ka pasagjer të sëmur. Alp Kontroll thot se për të dëshmuar këtë vërtet, posedon gjitha dokumentet dhe regjistrimet zanore mes pilotëve të Pacollit dhe kontrollorëve të trafikut ajror shqiptar. Dhe derisa tha që flet për relaksim të raporteve me Serbinë, liderët e këtij shteti kërcnojnë me arrestim. Ivica Dačić ka kërkuar arrestimin e Pacollit nëse ai hyn në Serbi. Ministri i jashtëm serb ka thënë se Pacolli do të tërhiqet zvarë si gjuriçi në Kosovë nëse ai përgjigjet një ftese të ardhur nga Novi Sadi. Një ftesë që Këshilli Kombëtar Boshnjak i ka bërë Begjet Pacollit ka nxitur reagime të ashpra në Serbi. Duke ju referuar Pacollit si përfaqësues i Republikës së Kosovës, ky Këshill e ka ftuar ministrin e jashtëm ta vizitojë Novi Pazarin. Mirpo, shkuarja e Pacollit në Serbi mund t'i kushtojë atij me arrestim. Homologu i tij Ivica Dačić madje ka bërë thirrje që Pacolli të arrestohet dhe të tërhiqet zvarr si gjuriçi në Kosovë. Ne me siguri nuk do të apresim atë si Marko Gjurić, edhe pse nëse do të kishte drejtësi, do të duhej që Pacolli t'i jepej e njëjta mikpritje si ajo që kosovarët ja dhanë Gjuriçit. Shefi të diplomacisë kosovare Begjet Pacolli, letra i është dërguar nga lideri i boshnjakëve të Sandžakut, Sulejman Ugljanin, që kërkoi nga ai të marrë pjesë në një ceremoni të boshnjakëve në Novi Pazar.
Ndërkohë që kryetari i Komisionit Parlamentar për Kosovën në Parlamentin e Serbisë, Milovan Drecun, deklaroi se askush nuk ka të drejtë të thërras institucione apo zyrtar të shkojnë në Serbi. Ai lider është përpjekur vazhdimisht për ta destabilizuar situatën. Askush nuk ka të drejtë të thërras këto institucione për të ardhur në Kosovë. Nuk ka shtet të Kosovës. Në një përgjigje për Frontal, këshilltari i Pacollit Jetlir Zyberaj ka thënë se ministri i jashtëm ka kërkuar leje dhe po pret përgjigje nga autoritetet serbe për këtë vizitë. Ndryshe, kabineti i Pacollit nuk ka dashur të merret me deklaratat e Dačić. Kuvendi Kosovës duket se po futet në një krizë të funksionimit. Sot dyherë ka tentuar të mblidhet për një projekt ligj, por ka dështuar. E opozita ka kërkuar zgjedhje të jashtëzakonshme. Kuvendi Kosovës është mbledhur para dite, por nuk ka mundur të zhvilloj punimet. Pikë rendit të ditës ishte projekt ligji për trajtimin e ndërtimeve pa leje, edhe pse në sallë ishin mbi 80 deputet, në votim morën pjesë vetëm 46 prej tyre, 40 vota ishin për, 6 vota kundër. Në këtë situatë, Kadri Veseli kishte të pamundur vazhdimin e seancës. Kemi një situatë reale në cilën ka deputet sallë deri në 87, po në njëjtën kohë ka një qendrim pa deklaruar. Se një pjesë e opozitës nuk do të votoj. Në rëtana tila, unë do të bëj votim edhe njerë jenë bashkëzim se anësës amandamentin e 4, që ose nuk kalon, ne duhet të ndërprejmë se anësën. Kështu që se anësa u shtyje për pas dite, por edhe në tentimin e dytë nuk pati votat të mjaftueshme për ta votuar projekt ligjin për trajtimin e ndërtimeve pa leje. Për këtë krijoi kuvendi u detyrua ta ndërprej seancën. Ndërpritet seanca, kryesia mbledhet, thrasim seancën e radhës. Në këtë seancë, pas përfundimit të pikave të mbetura nga disa seanca të kaluara, ishte paraqitur edhe një mocion i PSD-s për të diskutuar për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Veseli pati përgjigje për deputetët e PSD-s. Do të me përfundu një herë një seancë për me dalë tjetërën, kjo është qështja. Me njerë pas seancës, LDK-ja thiri konferencë për media, ku kërkoj zgjedhje të jashtëzakonshme. Vendit vullë shkojnë zgjedhje të reja, në mënyrë që të mos dëmtohet demokracia re në Kosovë. Gjuha e ashpër dhe gjuha fyse koalicionit pakisës, ndaj partijive opozitare, e thëllën më tuti këtë krizë, nuk e zgjedhje të. Insistimi për të vazhduar me këtë dënim të demokracisë, si pas hoti, do të dëmtoj proceset afatgjate politike në Kosovë. Pas dështimit të seancës së Kuvendit të Kosovës, kryesia e Kuvendit pra ka mbajtur një takim dhe është vendosur që të hënën të mblidhet sërish Kuvendi i Kosovës, sigurisht nëse do të arrinë të ketë kurëm, sepse siç po shihet opozita po e bojkoton madje edhe siç e pamë edhe në kronikën paraprake, Lidha Demokratike e Kosovës ka kërkuar edhe zgjedhje të jashtëzakonshme, duke konsideruar se Kuvendi i Kosovës nuk po funksionon dhe nuk ka logjikë që të vazhdohet me tutje. Sigurisht për Kuvendin, për funksionimin e koalicionit, po edhe për shumë çka tjetër, e kam të ftuar në studio zëvendëskryeministrin e Kosovës, njëherë edhe kryetarin e Nismës, zotin Fatmir Limaj. Zotin Limaj, faleminderit shumë që erdhët në studion e emisionit Frontal. Sigurisht që ju kam ftuar në studio pas një vizite cila u cilësua e suksesshme në Bruksel, me rekomendimi pozitiv për vizat. Si kalua dje? Po, besoj që për gjithë neve, për gjithë qytetarët të këtij vendi, kjo mund të vësohet lajmi i djeshit. Është lajmi më mirë që ka ndodhur vitet e fundit Kosovës, ose më mirë me thanë, ka një kohë gjatë që Kosova nga Brukseli s'ka më lajme të mira. Delegacionet dhe lajmet të gjithë që në kanë nga Brukseli, ose në kanë në lajmë në të qirë, ose me shumë obligime. Ka qenë lajmë i shumë pritur nga gjithë ne, nga gjithë qytetarë, dhe përfundimisht Komisioni Evropian në raportin e vetë ka rekomanduar Parlamentit Evropian, Këshillit të Ministrave dhe shteteve veç e veç, se Kosova i ka plotësuar në tërësi kushtet që duhet plotësuar për të liberalizim në vizat dhe i fton institucionet evropiane që më njerët fillojnë me politiken e implementimit të këti raporti, duke e ofruar liberalizimin përfundimtar
vizave edhe Kosovës dhe kështu 2 milion njerëz të Evropës të hiqet izolimi pa drejt tash e sa vite. Kur do të hiqet ky izolim? Unë besoj që e rëndësishme është dy gjëra. Ata ajo tjetër është mënyrë një dokument zyrtari i shkruar nga siç thënë nga Komisioni Shtetëror, nga Komisioni Evropian, siç e tha edhe komisioneri, nuk është e dhuruar, por është e merituar. Ata për vitet e tëra kanë pas kushte, siç e dini edhe ju. Dhe më përfundimisht janë ekspertë dhe ky rekomandim është thuaj vendim për vetë faktin që institucionet e tjera bazohen në tërësi nga të gjetrat, nga rekomandimet që jep Komisioni Evropian dhe për ne më rëndësishme ka qenë kjo fazë, ky moment me dhe rekomandimet e tjera janë shumë lehtë në procedurat teknike që duhet kaluar. Ndë një vështësi rrugës që mund tjetën, besoj që si që biseduam dhe di atje, janë të tekalushme dhe ne presim fund vitit që përfundimisht qytetarët e Republikës Kosovës fillojnë e tutojnë sigur gjitha qytetarë tjetër në Evropë e sidomos sigur qytetarë tjetër në rajon Maserani. Në shtetet orë për rrëth nesh, fëqinë e tanë qytetarët e tyre në të katë, të 10 vite po i bënë nga kua kur ju kanë liberalizuar vizat dhe vetëm ne kemi qenë një oazë izoluar dhe përfundimisht dhe vendit tonë dhe qytetarëve tanë do të mund të livizin lesh. Është thënë kështu dhe maherët i jemi gëzuar në basë dhe pa nevojë disa përcise? Jo, është tjetër. Është fundit? Po është, që qenë atën ka dëshira. Pasa me imi më thënë, kemi plëcu kushtet, në kanë dalë një kusht tjetër, kemi pas kushtet në demokracionit, nga mendja qëndrimi jonë kemi besuar që jenë kry kushtet për Kosovën, pas një herës kemi pas një qëndrim të bashkimit Evropian. Kjo është në cukur ku të shkani një provim. Ju thënë, keni mësu në provim, për profesori vendosa keni mësu ajo, kur t'i mbën pytje. Kërë tërzonë edhe pa drejt. Po tërzonë edhe pa drejt, që ashtu si në ka rëzu neve pa drejt, e në ka qitë kushtet tjera, ose pytje shtes. Po përfondim jashtë ajë profesori, këtë asë komisioni, ka vendosë. Dhe ka thënë, po ju e keni kaluar. Gjitha kushtet që ne ju kemi pashtu, i keni të kalu dhe ju tani meritani vizat dhe ne kemi për të tyrë, ma tani të djekit qështë e me qëmë të djetë. Më thënë, më nuk përflasim ne, ta është përflet një institucion më lartë e Evropës. Ndërkohë institucionet e Kosovës, Republika e Kosovës ka kryrë të gjitha obligimet që i ka në raport më ato kriterit që i mëndos të shëmbetet në... Si që ka thënë dje, këne po atje rëmësën e... Përmendi sëtë kërministri Kosovës Ramush Ardina i dhe tha që qështje liberalizimit vizat mund tjetë edhe qështje javësh. A mësë është pak i nëzitun kjo afrimi shumë e madhë? Po, shëqeni, përsham ne presim që parlament... Jo, po, institucionin si shko, ne presim që parlament e Evropian fund gushtit në fillim shtatorit të amiratoj. Rekomendimet rekomandimet e komisionit, që është rruga që duhet qoftë. Që bërë një muaj, ose ma shumë se një muaj. Po, duhet ta votoj. Pasaj, shkojnë këshillat e ministra, pasaj shtetit veç e veç. Janë rrugë që duhet të ndiqen, që ku që kënë tje për gjithë shtetë. Po, se që për sëri, po thamë, këtë radhë nuk kemi folë ne. Nuk janë këtë dishira tona. Këtë radhë, zyrtarisht, me të shkruar e me deklarim, ka folë komisioni, institucioni që është kompetent në Evropë. Për dhe vlerësimin, keni kaluar apo se keni kaluar, meritoni apo se meritoni, ata i kanë dhavullë këta qështi. Kosova i ka plëcuar kushtet, në mbetet neve si Evropë, me krytë të tyre tonë dhe sa ma shpejt njerëzit ta me udhulljesh. Ndërkohë, para këti rekomandimit pozitiv, Zotë Lima, ju keni pas një takem, dhe më dhe delegacioni Kosovës, keni pas një takem me Frederika Mogherinin, po na interesën si ka shku këtë takem jashtë asoj pjesë zyrtare. Nëse s'ka bëjë është të i raport që jo shkoni në këtë përbërje dhe keni një takim të tilë? Po, është i raport që shkoj, kemi pas një takim me zënën me Mogherini dhe ekipin e saj, dhe takimi, ka qenë besojnë në jarë sekundisht e mirë, kemi pas tri tema. Me takim e para, ka qenë shumë nevojshme që në Bruxelles, më një zëri i Kosovës i përfasuar në shumë institucionet. Duke thanë që Kosovë është e gatshëm për të futur një dialog final, si që poquhet, e të obliguar mes Kosovës dhe Serbisë, dhe ne këtë gatshmëri kemi shprej, duke thanë që për këtë neve na duhet të pa kohë që në Kosovë të shkëzë maksimalisht për të ndërtuar një konsensus sa më gjërë, para prakisht, e cëta dhe të i paraprim të pasaj fillimit të dialogot përfundimtar për ta përmbyllën qështën. Gjithashtu kemi thamë që
Kosova, ne jemi të gatshëm për të fund dialog dhe për të ndërprekit lloj dialogut të deri tanishëm. Në qovë se kemi afatizim, dialogu që në shëndet njërës, reciproke, Kosovë-Serbia dhe sigurën Kosovës urë se në OKB. Dhe përgjigja e palës jetër ishte? Dhe përgjigja e palës jetër ishte që ata në e shplen minjojen për këtë gazet shmiriton, edhe ata ishin të sështë e bindën që kjo është rruga që duhet ndiqet, që kjo dialog duhet të fillohet në këtë fase finale, duhet jetë i dytyruar dhe duhet jetë mes dy shteteve dhe duhet përfundoj minjojë formale për Kosovën, dhe të dy palët në shkoha dhe momenti fundit që duhet të ullet të bisidojnë, dhe natyresht janë shumë të interesuar për të parë një konsensus sa më gjerë në Kosovë, që Kosova densisht në mënyrë të pjekur të ballafaqohet, po do ta ketë një përfasim sa më gjerë që reflekton. A nuk kemi aftë të gjithë dhe nëmëri madhë dhe Mogherini që me konstatu që është një përfasimi madhë? Nuk është qësimi të më pak një kështu atin, po të edhe për që ka po flasë për peshën politikë dhe reflektimi parlament Kosovës, edhe në kalurën Kosovë në bombardhëshe, po në mungesa e komunikimi, transparencës dhe involvimit të palve të domozdoshme, jo gjithë herë ka sjellë mirë dhe ose më mirë të ka sjellë pasoja, dhe besoj që tani kemi kohë të mjaftueshme që të ulemi ne si forca politike, dikon dhe në fillim shtatorit, ne besojmë që nëse jemi gati gjithë nga fillimi shtatorit, duhet të filloj kjo pjesa finale, dialogët dhe kështu, me shpresën që edhe çështjet e hapura mes Kosovës dhe Serbisë të mbyllen, siç po mbyllen çështjet e hapura në rajon, për shembull, Maqedoni, Greqi, Shqipëri, Greqi e kështu me radhë. Apo vërejt, zotë Lima, një gatishmëri në këtë rast të opozitës për këtë konsensusin e gjërë, për shkak se deri tash nuk është që ka një gatishmëri të tyre për më përfshi në këtë proces? Më thash edhe zonës Mogherini atje se ka shumë interpretime jo në shtatë të drejtë rreth qëndrimit të forcave opozitare nëse po flasim. Sfari e thash edhe zonës Mogherini që opozita ajo në kur nuk e deklaru kundër dialogut, është pro dialogut. Bile dhe vetë vendosja ka shprejen gata sinjale për dialogut. Naturisht ne daloj, mes forcave politikë daloj nuansat, njëra se si shumë dialogun, dhe pra ta kemi nevoj më ullë e këtu dalimi dhe nuansa ti te kalujem dhe vim të një zhjidhe, të një formule për bashkët, e cila bashkën, i bashkën të dalime që i kemi për që nësa me bashkuar, dhe besoj që unë vazhdoj që ndrej këtu që opozita nuk është kundër dialogut, naturisht ta i ka sikur ne që kemi një qasje ose shumë i mënyrat në ndryshme, po është kemi aftushën, besojnë është që ne më ullë edhe me gjithë gjithën edhe me pas kujdes që tanë me marë përgjithsin që në takon. Vendi ka nevoj me dhe një përgjigje, jemi duke forë për një temë shumë të rëndësishme në këqështje, dialogu në këqështje e pozitës, edhe se një shumë i të varsishku shumë, së shumë rëndësi, kemi thonë që në tema nacionale duhet të tentojnë të bëjmë bashkë, ju mund t'jini sot si pozitë, që e një qeveri, për njëse ajo opozitë më në më këtë qeveri që du të me implementu marveshë. Me zata, zotë Limaj, edhe nisma ka pos një qëndrim opozitarë, se gotës që opozita në raport me këtë proces, nisma ka dhe sot. Ka nërshu qëndrim nisma tash? Jo, nisma ka qëndrimi që ka pos. Kemi thvull, 5 ditës parë, në du të konsensusi. Dhe ne besojmë ta. Edhe sot ne besojmë. Edhe nuk do të rejshme, do të përnojmë fort me gjitha grupet politike për të ndërtuar këtë konsensus. Po thëmë përsëri, qështje dialogut dhe tjera që ne i vlerësojmë që në tema nacional, nuk e në qeverisje e përdithshme, nuk mundet mi marë në dorë asë një grupë politik e asë një individ, për duhet bashkë. Se duhet përgjigjet për bashkët, sepse marveshët ku të e futë vendin atje, duhet më implementu këtu, ose duhet më nënshkru. Qëfa dhe marveshët që nërtohet që bëhet në Bruxelles, duhet mi pas minimumit 80 vota. Prandaj e shumë rëndësi, edhe jemi të folë për një marveshë, cëla përfundimisht në qovë, se po flasim për një marveshë finale. Kjo do të zgjidhë një herë për gjithmonë që është në mes Kosovës e Serbisë. Dhe kjo është një marveshë e përhershme, dhe të gjithë du të jemi aty, që sa ma pak të gabojmë, sa ma të pregaditim jemi, dalim ashtu si duhet. Dhe kjo ka qenë qëndrimi nisë me shoshtë dhe sëtë. Këto e kam thënë zonis Mogherini, këto e kam thënë edhe profesorës dhe tjerë që jemi taku atje, Amerikanët dhe tjerë. Pikë është këtë qëndrim. Neve na duhet konsensus i gjërë. Sigurisht se me Mogherini nuk e këni folë për rullin, udhe se duhet a ketë këj dialog me zate, po më duhet qëndrimi nismës në raport me udheqe e këti dialog. A me ndonë Fatmir Limaj që ashtë më thaë që duhet a udheqe këtë dialog? Aja që me ndonë Fatmir Limaj edhe që ka thonë edhe nismë është që ne duhet ullin bashkë me gjithë një formullë. Formullë që në bënë konsensusin.
nuk për të ardhit të konsenzusi, kënë në kuptan, formula cëla e ofrën të gjithë bashkë, që reflektojnë konsenzusi më gjithë dhe ne nuk mund të aprishim konsenzusin, as për fatmirëlimin, as për Hashim Thaçin, e as për një grup politik. Duhet të ulemi, nuk duhet, në amet të ndërtimit të konsenzusi, nuk mund të bëjmë bajt pengë, asu, po në fund të fundit si dhe ka rëllin e vetë. Po në ashtu, po dhe ashtu, ne nuk mund të bëjmë bajt një institucion që është i zgjedhur. A është i zgjedhur. Dhe e ka rëllin e vetë kushtetus. Dhe jemi të folë për dy gjërat ndryshme. Rëllin e ti kushtetus, presidenti ka rëllin e vetë. Ne jemi të folë për një grup i cili gjeni formulë që e merë përgjësin me negociu në amën të Kosovës. Por me gjatë, kjo grup du të ketë një udhëhet, zoti Limaj? Natyresht, po pra ta pëtan du të më ullë me bisedu. Po pra ta është ideja e ftesa i me gjithë bashkë më ullë me bisedu me gjithë atë formulën. Si do të drejtojmë, si do të flasim, si do të ullëmi, si do të shkojmë. Cëla të do të jetë përgjësi tona? Cëla do të jetë ekipa e cëla do të merë përgjësin, si me thanë, se këtu ka disa nivele. Politike, pasaj kemi ekspert, të fushën ndryshën, kemi me bisedu për tema, janë shumë gjëra. Aja që po du me thanë, se më nuk ka dialog mes dy njerëzve. Kje ka shku. Nuk ka më dialog mes dy njerëzve, ka dialog mes dy shtetëve, mes dy delegacionëve. Dhe ne duha të jemi aty në dy delegacionë. Dhe aja që po të më nëftesën, Lidhja Demokratike Kosovës, parti tjera opozitare, ne gjithë bashkë du të me konë atë avullin edhe me lytë rolin që në takonë. A më ndonit që... Dhe jo ma, me në vëthesh delegacionin dy njerës, ose në bazë individuale. Ta shkemi me shkume si delegacion. Qëto është të ekri? Si më thana e qëndrimi dhe kërkesa jonë. A kena me arriti qëllimi? A kena me mujtë me bo bashkë? Nuk e di. Po në do të angazhojmë, besoj edhe kolegë tjerë, do të angazhojmë fërqeshëm që në të arrim një gjithë për bashkë. Do të me në kontakt edhe me forësat opozitarë. Se ma mirë më thanë këtë në këtë temë në zakonisht nuk thamë forësat opozitarë, për gjitha grupët politike që janë parlament. Vizita ju e zoti Limaj bashkë me delegacionin në përbërje pra që ishte dhe në nëllëheqin Hashim Thaçi të upo një farforme një ndryshimi qëndrimit të nispës në raport me presidentin Hashim Thaçi. Se? Po, fillemisht ju keni deklaruar që kondër që Hashim Thaçi të jetë bashkë si këti procesit, ndërko ju keni qenë në një takem, dëmë dhanë që e ka nëllëheqin presidenti. Po, jam për dy gjëra ndryshme arsim. Nëse ju me ndëni që mua më vjeni iftesë edhe nuk shkojnë delegacion me presidentin iftesë nga Mogherini, nga një shtetë, po e presidenti vendit. Keni refuzu, zotërime, keni refuzu iftesën e Ramush Haradinajt në qeveri, kur ka orë përshën faqë. A janë që është tjetër? Do të flasëm si gërështë. Po e tjetër është, pra të më tonë, që është që në ju e një të përzi, vizita që i bojmë ne me dialogën. Juftoj në esë një minister, ose një kryeminist një vendit, si delegacion. Pse on është presidenti mos me shumë nga delegacionat? Ne nuk kemi thonë asë një herë që nuk shkojmë dikun ku është presidenti Thaçi. Asë një herë, si me thonë, fundë është gjithë. Ne kemi thonë, në bisedime, në dialog, duhet të ullim e të mirëm i veshë. O të tem tjetër dialogu, o është tem tjetër vizita kur ju e thirë, si komisionere e për mardhënë me jashtë, me shku, le ta kema atje. Dhe si me zëpje për gjithëtesit, pse një gazetarët shtetërorë të këti vani shkuj. Qakari, këtu janë dy shtenet, këtë ndryshme. Ne asë njësë kemi thonë që nuk kena me shku me një vend ku ku athirë, ku shkën edhe ashimi. Ne kemi thonë, nuk bëna shkëmta që vetëm me shku në bisedime. Dhe ne kemi thonë këtu Kosovë duhet konsenzuar, duhet me mërë një grupë unitetit, dhe grupë unitetit duhet me gjithë rrugë, duhet me shku për mes parlamentit, me dhe autorizimin, me pajtimin e gjithëve, janë dy temat ndryshme. Këta kemi mbrojt edhe në Bruxelles. Dhe këta po më dojme me thonë gjithë dhe dhe janë krejt dy gjërat ndryshme. Edhe cilë është qëndrimi i zotit Thaçi, kur keni diskutuar në Bruxelles për këtim, sepse është një insistim që Thaçi, pa tjetër tjetë, udhëhet se këti dialogët, është një insistimi vetë presidentit. Pa të du tjetë një insistimi dhe forësa politike tjera, me thonë, jo ne i do në me qënë. Pa e është kërkesa, atina është kërkesa legjitime. Po pëse vërë në shumë e tjetë forësa politike, me thonë, jo ne përdojmë filanen. A ka një përse tjetër, ju forësa tjera politike? Mund tjetë, po ne duhet ullim, për ta përtajmë, për nuk është kërën, shëgjërën e jemi të forë për Kosovën. Nëse qëndrimi, zëtë i tha që ta që ndu me dhejshë delegacionën, është edhe me legjitim i ti personal. I drejtë, pa drejtë? Ne duhet ullim, atëherë ne këto duhet ullim, pa që amenojmë nësi forësa politike, si ndërduhet konsenzusi, si duhet jenë përgjësit, sa duhet me moral, kush duhet me moral, a e një mi të gatë që me moral dhe të rejesën për sëtën përflasëm dhe pasaj vim dhe i përfundimi që besoj është edhe shprej vëndetën e gjithve, edhe një dëshërushën për gjithë.
edhe jemi komod në atë fazën finale. A mund jetë një zgjidhje që përjashton zotin thotë që nga ky ekip? Se më përjashtu presidentin e vend, nuk përjashtohet, po ekipi atë diçka tjetër. Ekipi mund me marë rolin që duhet me marë. Presidenti ka rolin si pas kushtetutës, ekipi me rolin atë rëzimi e prej kovendit. Dytyrat më ndonë me shtetë, me kushtetutë. Qeveria, parlamenti ka dytyra tjetër, presidenti është ceremonial. Është drejtë këtë sistemi presidenti, shëni si të drejtë këtë në sistemi vazhdushëm presidente që pa tjetër tjetë në kryetë? Që të ashtë është i drejtë, ose është i drejtë është punë në ti, po është legjitima i mund me ofru vetën, si cilën nga një mund të afrujnë vetën edhe pasaj më ullë me pizdu me që e zhjithë. Ka posë shumë reagime, zoti Limajt, partive opozitare, pikrisht të emri Hashim Thaç, që t'joj presidente, emri Hashim Thaç për shkak se konsiderojnë që mund t'jetë dam për Kosovën se e udhëheq këtë proces Hashim Thaçi. A konsiderani jo që është rëzik për Kosovën udhëheqja e këti procesin dhe Thaçi? Të opozita në sekat, ne arëjemi arë një moment ku duhet me dhanë propozim. Ne duhet me dhanë propozim, në shumë se si jemi për këta, për këtë qështja të si jemi. Jemi për këtë propozim edhe më unë me bisetu për të propozim. Deri tash ka pas një propozim? Edhe, për ju, të rime tani nuk jemi, për andaj për thamë, këto ditë duhet në shërbet të ullim të ndërtojmë një formullë, a do në me ndërtu platformë. Kush duhet, zotë Limaj? Duhet në gjitha grupet politike. Pozitë o pozitë bashkë, në parlament. Kush duhet t'iftoj? Në do të kemi dhe takime bilaterale. Unë kam takime bilaterale me forësat në politikën e opozit. Me ullë, me ndërtu, me tëntu me gjithë një formullë. Edhe të ne qofshin ato, si që po thujemi, ne platformë o separime. Unë një për ata që me shumë parlament, me ullë me hapë sansë parlamentit, si forësa politike, me akushtu parlamenti kohë në nevëshme dhe seriose të dëmëzëshme, qështës i dialogët, dhe të fuqishëm me shku drejt fillimit e këti dialogut. Dhe për mund kjo më rëndësishme. Në atrepo pak për këtë kërkisën që ta të keni bërë kryetarit kovendit për të hanët, shka në kupton kjo? Dhe kryetarit nga ka qutë gjithë dhe ka iftes, që në të hanën të kemi të akim grupët politike, lidert, pikish për këtë temë. Jemi arë një moment final ku ne duhet të ofrojmë. Ju dini që kanë dalë shumë dokumentën e për platforma, po. Këtë të rejtët që kanë qenë, Lidhë Demokratike ka pasin dokument, Partia Demokratike ka pasin dokument, bili, ajo ka qenë shumë publike, ditëve të fundit, ka pasin, nëse nuk ka për Partia Social Demokratë, një dokument, dhe kënë mirë të dokumentet që përdojnë pasaj, dhëtë më ullë, mi funcionu, edhe ne kemi një disa propozime të unë që besojnë që dhëtë me trajtu, sinis, besojnë dhe alianca ka, dhe më ullë, mi funcionu, edhe me shkunë dy drejtime, unë kam dëshirë me qëjtë parime dhe principe jo platformë, se platformë me kemë ligjet tonë, kemë pushtetutën, po principe rrugë, për shamë, një nga parime të përshkojmë ne me afatë. Mërëvesha duhet jetë obliguar, Kosova duhet një jetë formalisht nga Serbia, Kosova nga këj dialog duhet sigurej ullë se në këbjo dhe një e formalin nga Serbia, dhe pasaj temat profesionale që janë profesionist duhet më ullë, se kemi të pagjetë, kemi temat që duhet mi trajtu veqe. Gjitha që to, do të më ullë si të rez, me pregatisi do të qujme, do të qujme platforme, do të qujme parime. Dhe pasaj përfajsimin, që do të jetë roli parlamentit, që do të jetë roli qeveris, që do të jetë roli presidensës. Dhe këtu ku arrim një pajtim, do të arrim një pajtim të përbashkët dhe me jetës për para. A më dhe në zërë përlima që më të arrit kjo pajtim, sepse të i pas parasysh qëndrimet të ngurta që kanë partit politik në këtë rast të opozita? Do doj, që kujem të i parlamentit, jo qëndrimin opozita, opozita ka qëndrimin e hezitimit, shku që kim nej, nga kalura. Dhe ne duham të sigurohemi hezitim nga kush? Hezitimi nga bisedet dhe detanishme, prodhim që kam prodhu bisedet në Bruxelles. Ne duham që të shkojmë më të pregaditur, ne duham që shkojmë një delegacion atje, ne duham më atje që ata që shkojnë përfajsojnë shumisën qytetarëve të Kosovës, ne duham që ata njerët vinë dhe në përgjësi parlamentit Kosovës, dhe ne duham që ata tjenë përgjeshëm, transparent, kredibil aj proces, procesi me pas kredibilitet. Kjo është duke kërkua dhe opozita, e janë i të ndërtojnë bashkë. Si me ndërtu? Duke bisedu në tavullin e e gjenë format. A dhe shkëm përmes parlamentit, e ku ka dikur që del kunder nëse parlamenti vendosë, se votan, ne do të amështetëm që ndërimi... Po qka nëse parlamenti nuk vendosë? Nëse parlamenti nuk vendosë, ne duhet gjemë rrugë, përseri këtu. Po ne duhet me shfryzu mekanizmet, ama në fond duhet me, në fond duhet me kuptu. Këtë procesën këmuna nuk duhet me bloku, sepse është puna vendit.
ne duhet me gjetë rrug, me shkuar, me kryi përgjithësit urna si shtetë. Kështë për blokan jo, jo, po thamë në fund. Jo, si me zatë... Së është ka blokan atë kush? Po nuk është të ecë. Po jo, sepse mërë, po ju mëra është të ecë, se s'ka fillu. Se s'ka posë rrë, se angazhim dhe me tani. Unë besë që kam ecë, se s'ka posë... Shqeqeni, dhe ta s'kam ditë që kam është zhvillu dialogu. Ju vizita, takimet e Vučićit edhe të presidenti kemi praqit si dialekt, të takimet e fundit. Që janë dialekt? S'ka fillu dialogu. Êshtë takime bilaterale t'yne për ato që kanë bo për para. Këtë dialekt presidenti për flasëm, s'ka fillu. Asë nuk mund t'fillen pala pëlqimin Kosova. Parlamenti Kosovës këtë rrasë. Ja, s'munët. S'munët me fillim, t'ifdo për një fasë tjetër. Ato në takime bilaterale mes dy presidentve. E bojnë elaborimin edhe asaj që kanë dohë dhe me tani, mund me dhonë orientime se si me shku, ndihmojnë, si me shku, a duhet të shkuat qërna, se si cilë i zyrtari shtetë, mund me dhonë opinionëve, duhet të shku në dialog, si duhet të shku në dialog, mirë me diskutu, mirë me bashkëbisedu, mirë me që me pare shku si si mund të dohë dhe dialog, po dialogës ka fillu, dialogë formalisht fillon kur ne këtu, atëherë këtu takimet të mahashme, pas ka qenë të kotët që ne kemi, këtu takimet që i përmendën. Gjithmonë janë cilësu si dhe dialogu me Serbin, dialogu me Serbin. Jo, jo, e dialogu, shqeqene, kemi përmbyllë për asem, më duket nëse nuk ka bëj, nga viti kaluar, mbylla e dialogu e marveshjeve që më bërë teknike. Në kovët fundit, kërë anisë më forë për dialogu në final, takime bilaterale të dy presidentëve më tepe kanë shërbime ato që ka ndodhë. Ne sot jemë ty falë, me bani prerje të këta që ka ndodhë dhe me tani, edhe me bani fillimin e dialogët final si përqohet. Për këto e më të folë, fillimi i fundit, nëse më të qymështë, të një marveshje finale. Dhe kjo duhet parashikohet filloj nga shtatori. Pra fërësisht, nëse jemi të gati, më futë fërët e fuqishëm proces si dy delegacione, si dy vende, si dy shtete. Edhe përfëndivisht, jo më me shkuën me jave, me muje, me vite, në Bruxelles, me s'pepas ku farë marveshje, kjo për nga shku. Kështë më nuk shkuat, nuk ka dialekë këtë mirë më. Zotilime në këtë kukur, po flasëm, a këndërëni që po më ngonë fuqia një lideri që mundet me unifiku këto parti politike përse dhe të pofolni? Do t'ishte shumë dimu, se se ku të kishëm një drejtus që do t'a nuk do t'ishte i kontestuar ose nuk do t'kishëm rezervë, do t'ishte një dimis e madhe. A nuk e ka me kushtetut presidenti Kosovës pikërisht rolin unifikus? Rolin unifikus të qytetarëve ka, po jo të forca politike. Ndyshe, ndërko forca politike mund me ndryshu qëndërimin. Që nuk rrugës në dhe tonë, mund me po rezerva, mund me shpër rezerva për ty, për mu, për tjetën, dhe kënë dy qështet në dryshme. Kështet duaj e asigurëm që presidenti me rritë rolin unifikus të qytetarëve, mund se ishte dhe forca politike, për ja që në kësi datë kemi kontestim ose kemi të lashe rezerva nga grupët sektora politike, dhe prandaj, si që thate ju, po të kishëm një drejt, juve që atje, po s'ku do që të institucione. Sigurisht që do të ishte më lehtë me pranu, me qenë pranu, po unë besoj që... E keni lehtë ta merë në ju këtë rol, të unifikimit për shkak të raportë, që në basë e keni ju që ashtë mirë, amendikon, po e keni përgjësin një nivel të mirë të raportë me krejtë partit politike. Unë do të shfryzaj gjithë këtë gati shmijë në ta, më vëndetin tim, për të lutë këtë rol që pëthoni ju, nga vëndetin mirë, me ule me gjithë formë e bashkëpunimit, po këto asë më kanon kërkush për detyrë, asë që këmë kërkuj për detyrë, po këtë detyrë e jam e imja si njën nga drejtërës e këti vendi me kontribut. Kontribut dhe t'japë, sot do t'ket efekt shumë, po kontribut në tim do t'japë që gjithë si t'ullimi, sepse kemi të bëjmë për Kosovë. Sot jemi në pozitat, njëse në pozitat atjerë, implementimi arsim, mës spore, qëfar dhe marveshë që më rritë atjerë, dhëtë marë më vëtum kë vend. Pasaj dhëtë më implementu. Nuk dhëtë marë dhe herë kë vendit që kemi pas për asociacionin. Nuk dhëna me pas atje me shku dy njerëz e më marvesh, e mësë me ditë për që kanë marvesh e veç ku djenë letra në parlament. Kësë kjo qështë e ka mënë, kjo mënyrë e dialogimi ka... Për që ka keni fjallën të kurtonit dy njerëz? Kërë kanë shku dy presidentat, kanë shku për para, kanë bëhatë asociacionin e këtota, që kanë bëhatë marveshë dhe përpashme, cjeta, nuk dojmë ashtë të dialog. Ne duham dialog me zdy delegacioneve seriozit, pjekora që ne këtu shumisa tjertë kemi besim në kredibilitetin ati delegacionit me ardhë me qenë transparent para... Edhe mos kemi frikë nga një marveshje eventuale ose të marim përgjësi për një marveshje eventuale që dhëtë vjenë. Përëndaj këtu, nuk është qështje më këtu e një njërë të institucionë, këtu është qështje një vedije dhe ga dishmërije të përgjësis të gjithë neve, pak me dhanë nga vetja ju e me arritë atë e formula një konstitutit i përbashkët, se bashkë jam i bindu që dalë më mirë.
Dhe në qovë se ju kontestojmë njërin, dhe ne jemi bashkë aty, atëherë edhe kontestimi zbehet, sepse jemi bashkë, edhe mosbesimi zbehet, sepse jemi pak ma shumë atje. Dhe më thanë, kur kemi rolin se cilët, jemi disa që kemi rolin atje, disa që angazhomi. Kështu që edhe ato farë rezerva, edhe ato dozat e mosbesimit zbehen për faktin që janë edhe aktor tjerë në të treze. Nuk është një ma vetëm një person ose një përfaqësues. Po jeni më i sigurt se cilët që mund. Një më i sigurt vani, ju ata, po një vani, një sepse ne përfaqësojmë dikon këtu, kemi të grupe parlamentare, janë të qytetarë që na kanë besuar, që kanë votuar, janë njerëz të gjallë të këtij vendi. Dhe ftesa ime dhe apela ime është, ka qenë për kolektimin e koalicionit, edhe kum thënë edhe në Bruksel, po sot aftësa dhe apeli me dhe kolegët e mi që në rolin e opozitës, ne duhet ulmi urgjent sepse jemi para një momenti të jashtëzakonshëm, shumë vështirë, shumë tronë, të domosdoshëm, e që mund me vendos përfundimisht për ta me në vendit tonë, edhe kjo nuk është e hajgare, edhe kjo nuk është që mund me ta kena bani marrë veshje të keqe si me molin zi, hajde ta kthejmë, se kjo s'kthehet më. Dhe nuk mundemi, për një çështë kaq të madhe, me nëjnë parlamentin, me majtë urtë kështu, me vëzhgu, me thashë Allah, mësë përgobojnë ta, e të në nafitojmë. Nëse ka bëhet që atje, së fitë kush, ka në me humbë gjithë këtu. Pra ndaj nuk duhet me lihu me ka bu. Kush da që shë vjetën që mund të e kontributit, duhet me dhe kontributit këtë tim. Përkëm pak e qështje në mungesës të uajnë në mbledhet qeveris ku ka raportu presidenti i Kosovës, nuk e kena pas kur një shpjegim Më njerë mendoj që presidenti nuk ka të drejtë me shku me raportu në qeveri. Është prezirë kompetencës, kushtetutës. Së shpune tia. Ashtë ma te për një temë politike. Presidenti në parlament së mund me shku me raportu, se le mund në qeveri. A këne pa njerë presidenti në qeveri të shku për para. Së shpune qeveri të... Ka shku dhe herë tjetër. Po ka të shku dhe, po së nuk shkohet, nuk banë, nuk është dhe tyre tina. Ashtë ma te për me shku me raportu, mas bisedime që këm pasë Serbi, për shkallë kuna mi raportu. Ministrin është ekzekutive, du të më ekzekutu detyret, nëse vetëmi një vend kërë raportohet parlamenti, për presidenti asë qatë drejtë se ka, e ka, si pas kështetutus një janë vetë me shku me dhe një informat. Pra ndaj, unë nuk më shku për këtë që, nuk më ndu që dojë. Jo, edhe komplet njësë. Po, së kemë shku se besojmë që sa duhet me shku. Tjetra, ne nuk kemi pas informacion për pare që dojtë me, do të dëse është një vendim politika, nuk ka kom lidhe e regullë të qeverisë. Dhe, në momentin e fundit, dhe unë besoj që... është në këtë rast gabim e ati që ka ftu... Presidente, zhdiunë që si ka në orë detaj, nuk e di me të vlejtë... Në shë adina e kështë ftu në se kena pasë të misë... Po mirë dhe, po ajë unë di që ka fitu me mirë besime, me dëshirë matë masë, në jemi dy në sesionet vendit, po jenë të punë që ndame me kushtetut, nuk është këtë tjetë më zbesim. Presidente, në hierarkijën shtetërorë, është institucioni me lartë i vendit. Në hierarkijën, ku vendi, si institucion legislativ, është numër ne, po presidenca është veç qeveria këtu, nuk shkohet presidenca të qeveria, këmë botë. Veç me pasi se më gjysën presidencial, si ku që ka ndo vende. E ose janë momente të caktume të këshilë sigurisë, janë momente të caktume ku presidenti duhet të shkohet edhe kërtuar ku vend. Kam vjërësuar që është e panevesh me raportimi presidenti dhe shfarët, dhe duhet nëse duhet gjithë rrugë. Ka mund presidenti këta se më naftu neve drejtuesve të partive. Në situatë atila, kur presidenti së mund me drejtu parlamenti, se e kushtetuta, iftën krejët e shtetit, këta së kryeministrin, kryetarin e kuvendit, dhe i the krejët e partive politike që janë në parlament, ose shefat e grupeve parlamentarë që janë në parlament, dhe informën nëse ka nevojt të shka me informën, se ku që ishte për vizitën, dhe kjo është mësën regullë në presidencë. Por nuk banë presidenti, se në shqetisioni me lartë me shku në e qeveri. Por, Ramush Hadin nuk i ka pëlqy si lejo zoti Limaj, sepse ka thënë që është e pandershme që Fatmi Limaj ditën mos të apres presidenti në mbrëmje të darkoj me thotëshin. Shë që në ne nuk dy gjonat të me pasë. Unë jam zëvend së kryeministri Kosovës dhe kude që më fëtën kryeministri, unë e shkoj nga pozicioni shtetërorë se presidenti. Ne këtu jemi, duhet jemi të përgjeshën, nuk unë amunizin nga disponimin momentale. Aty ku e kam për detyrë kushtetuese, ligjore, shtetërore, e kam obligim me shku, vetëm në rastet veçanta ku nuk me mëmri. Aty ku onë për dëshira, e për qef, ajo është vullneti e në private, du më shku ajo. Por nuk mundeni, qofshin darka, qofshin kafet, zyrtarët, nuk mund të interpretohen darka private, se ne e private, së ku që nuk mund darka private, më interpretu si darka zyrtarore. Kështu që onë këtë të sigjore, di ko gjami e këtë protokollë, si shkon. Dhe unë, sëherë të mftojnë presidenti i vendit, në takimë në shkoj. Sëherë të mftojnë presidenti i Republikës Kosovës, sekretari ku vend shkoj, si zëvend s'kriminisa. Sekretari partije, qështë ma mërë menja. Se fatë mërë? Mas me qenë.
edhe ati si fatmer, tani ma është privat, krejt e bëjë si ti, si arsimi. Këtu du të mi da. Si këtë vendës kriministë i Kosovës, kam për detyrë, kam obligim, se herë të mftojnë presidenti i vendit tim, unë e më shku me levu. Ta një aty që ka, a pajtohemi, a s'pajtohemi, e sa rrim, është qështë këtë formale. Se herë të mftojnë kryetari kuvendit, ka pozicioni kuvendit të shkoj. Partneri imi koalicionit, që është kryetari kuvendit, se herë të mftojnë, ose unë e ftoj, për një qështë si partner, ne duhet të komunikojmë, duhet të shijimi, sepse imi partner koalicionit. E mos vas ma kriminalisin që e kam edhe si shef nga pozicioni ekzekutiv. Isë në vasin kërë që e vlasëm kërë refuzu ftesën e ti? Që në ftesë? Në për mbledhen ku... Jo, bre, sa e mbledhe qeverisë që ne si me pas asë informacion. Kriminalisin nuk ka ku se do për arprakish për presidenti që do të vijë. Nuk kemi obligim, ne kemi obligim e shku mbledhe qeverisë që janë në anditës, jo të presidenti, se me dojmë që ka qenë jashtë, ka qenë i ftesë ceremoniale për menimin ta me kriminalisin, që është kemujt me shku dhe kemujt me shku. E kam ftesë ceremoniale, nuk e qenë obligative. Se nuk mund të shqitë në ryshe prezenca, jo vetëm e presidenti, po kushtë da që vjenë qeveritë e ne? Ki po që vjenë dalë delegacionë, atë e në, si me thonë, është niftes, po, niftes ceremoniale, që thonë mineru, dhe tani atë nuk ka shumë, nuk e ki për obligim për shku. Po, në detyre të tarës kem qara për shku. Po, sigurisht. Se kemi zgjatë ma shumë se sëtë që i planifikum, si dhe që tjetë nuk kam qara për e pyte dhe për një incident me aeroplanen që po të tani për në Bruxelles, qka ka ndodhë, sepse ndryshe po raportohet nga mediat jo, po nga aeroporti për Tiranës. Për besë, unë nuk di ku që ka ndodhë. A ka pas fluturim mi hapsire në aeroportë? Për besë, nuk e di unë ku që ka patë, unë është ma, nuk e di ku që ka patë. Dikush për ju, se fluturim për për besë, kur gjë nuk ka pas, ato më pak në kur gjësë, sa kon kur gjësë, asë kam hëtu kur gjësë. Vish kërë kemi po në mejte, nuk ka pas. Ka dhe ja këna pas që këne me shku janë qëtë koridar në këtë koridar, për nuk ka kanë, nuk ka kanë qështë i për me bashkë. O kësiu sërish në aeroportin? Atë rrutë sërish në aeroportin? Jo, më qëfar. Jo, më qëfar, atër unë, dikon është mave, nuk e di që ka, për s'ka pas, nuk ka kanë diqka për me botë mave. Në dhe keqa ja, një gjë kejtë e parënësishme. S'ka pas bashkur gjë. Se, u cilëzu se incident, ma dje mrana aeroportit, aeroplanit të zotit Pacolli. Që është incident? Një incident e cili ka ndodhë përshka këtë frikës që mund të ndodhë, duke qenë se ka pasën bërd shumë komandantë u që këzdo e njëti të fluturojnë bi hapsire në aerore të Sërbis, në shumë që në rëzik. Rëzik për juve. Për shka? Bi hapsire në aerore që ne nuk kemi drejt të qakullojnë? Kush mas kemi drejt? Bi hapsire. Se me qaj është bombe përshku Shqionë në 2008 më ka ministrën e rritë që të koridore, ka që afarë të zemë pasim e mësu. Ne utojnë në hapsirën e Dubrovnikut dhe një pjesë e Republika Serbësë ndohet. Po nuk menej që... Vishë përbërja ndërsta ka qenë ma problematike, këse... Arseme kam problemet ka zuhë se ma dramë më ka do kërë kërë mënisë me por medjat, të atërë kom po që ka bënë, tjesë kur gjësë ka pasë nëse në veçanë, nuk ka kom për më bënë gjohë Po asë gjë nuk e reflektu na gjatë utimit. Asë një gjënë se reflektu. Gjatë utimit kemi shku në kohë atje, me kohë jemi këthy. Ta shë profesionale kjo puna e vijave dhe koridorë, jenë kohë gjë profesionale. Ma mje se sa profesionistë të kullave dhe të vetë pilotet, është qatë gjënë profesionale që besojët. Nuk mundëm ne me një gjënë të lirë të me komuniku se nuk dim, mëj me gabu. Po asë një gjënë s'ka reflektu të ne. Kërëmi dalë, në mdu këtë natën kemi pa do shkrimi, për nga njërë dhe zmadhurë me tjepër se që nuk e këmë diçka. Jo, se aeroporti ka thonë shpikimin e veç, ka thonë që... Po burët e Kosovës kanë shku e kanë nërë. Jo, delegacionë thotë që ka posë një të smurë në bërë dhe shdo shështë këtë jetë. A ka qenë dikush smurë për i Kosovë? Kush, mërë? Në aeroplan. Që të këmë kënë, po e qëfarë, mërë. Krejtë shnoshë botë dhe... Krejtë shnoshë si top. Jo, që këtu të ashtë në vizë madhu, asë një njëri më qëfarë të mundë. Nuk ka pasë. Nuk ka pasë se... Ka qenë një... Ka qenë një otim... Po më nësi qdo otime tjera. Për besë nuk. Unë e kam pak kështu frika aeroplanit, si nga natyra, po... Nështë për tjera. Po beshë atëm bashkë, bashkë të më një heqë. Në denë. Se aeroplanit pacodit është komod, kam
Zotëri, më falëndeshëm që ishe në studion e emisionit Frontal, po besoj që do të takojmë sërish edhe herë tjera në këtë studio. Ndërkohë po i ftoj të qëndroni këtu se do të kemi tash një kronikë që ka të bëjë me ministrinë, e cila udhëheqet nga nisma, pra një lajm që ka ardhur pra nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, pra bëhet fjalë për një rrezik të cilët ministria ka paraqitur pra me lodrat për fëmijët të cilët kanë përmbajtje kancerogjene, pra lodrat me të cilët fëmijët kosovar luajnë në Kosovë, ka mundësi që të kanë përmbajtje kancerogjene. Dhe këtë shqetësim e ka marrë vesh, domethënë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe ka marrur mostrat nga të gjitha ose nga shumica objekte e lokaleve ku shitin këto lodra dhe i ka quar në një vend pra të Evropës për të parë nëse vërtet këto lodra janë me përmbajtje kancerogjene. Dëshira është e madhe për të pasur sa më shumë lodra. Por loja me disa prej tyre mund të jetë rrezik për fëmijët kosovar. Ka dyshime se shumë prej lodrave përmbajnë elemente kancerogjene. Për këtë arsye, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë nga marsi i këtij viti ka marrur mostrat e 15 lodrave dhe i ka dërguar në Amsterdam për analiza për shkak të dyshimeve që janë ngritur. Këtë lajme ka konfirmuar për të shtatë Ministri Bajram Hasani. Po, ne kemi marrë disa informacione që këto lodra mund t'jenë të rrezikshme për shëndetin e fëmijëve, për shëndetin në manë, në përgjithësit njerëzve, po sidomos për fëmijë. Përveç ajo që dyshohet se këto lodra përmbajnë elemente, për themi, kancerogjene, jenë të rrezikshme edhe për shkak se lodrat e fëmijëve duhet mi, si pas informacionëm që i kam, duhet mi posedu disa standarde, për shembull tërheqja e një pjesë të lodrës, ose për shkak se mund ta gëlltit fëmija, ose që do ta ketë atë shtypjen e vetë, që mund të ta shëndrojmë që se sa lejohet për ta shkput një pjesë. Ose mu i me thonë në që... E në rast se këto analiza rezultojnë negative, fëmijet si pas Hasanit do të mund të mbesin pa disa loje lodrash. Si pas o mesës janë 15 produkte që janë dalë, naturisht kompanijës vjallë gjithë sasia e atë produkt që ka vendos ta ndalë inspektori, është ndalë gjithë sasia, kështu që është po një proces verbal, edhe tani ato 15 mostra që janë ndalë nuk shitën, dhe thëtë, deri në verifikimin e atyre mostra. Nëse nga 15 mostra rezultojnë 8 se janë me elemente negative, ne do t'japëm një urdhëresë që gjitha lodra të ndalohen. Por nëse nga këto 15 mostra, del, për themi 1, 2 ose 3 rezultojnë, atëherë ne do të ndalim vetëm mostra që rezultojnë dhe do të kemi në të armën, ndoshta edhe një kontrol ma të rrëtë në këtë drejtim që të kontrolohen shumica për tyre që mos të ketë produkte. Sipas Hasanit, këto analiza do t'i kushtojnë më të isë rreth 30.000 euro, derisa rezultate do të bëhen publike brenda kësa jave. Me gjithat, këtë vendim të Ministrit Hasani po e përkrajnë prindërit. Do të me mbrojt fëmijë, do të me pas kujdes, Ministria do të me bërë shumë për këtë punë, për me mbrojt fëmijë në ardhëmërinë tonë. Mjerisht nuk e di tash, thënë se nuk ka kontrol, i shdartë Ministria, ma te për me umarë me këto, dhe organet përgjese, me umarë me këtë gjojë dhe me pas kontrol. Pak më të madhe në për shqitore dhe ku gjinin këto lodra. Si pas të dhënave të doganave të Kosovës, vetëm brenda këti viti, në Kosovë janë futur lodra të ndryshme për fëmijë në vlerë rreth 9 milion euro. Kthehemi në studio dhe flasim për një aksion të policisë, i cili ka realizuar dje dhe ka arrestuar disa shtetas të Malit të Zi, por edhe të Kosovës, të cilët ishin duke bashkëpunuar me vete, pra bëhet fjalë për dy shtetas nga Mali i Zi, të cilët në vendin e origjinës, pra në Mali të Zi, kishin kryer krimin nga më të rënda, do të njëjtit ishin ardhur dhe janë strehuar në Prishtinë, pra në një lagje, duke marë tri banesa me qira dhe duke u identifikuar me emra të rreshëm. Megjithatë, policia u ka rënë në gjurmë këtyre personave dhe i ka arrestuar. Ndjekim kronikën të cilin e ka përgatitur kolega ime Leonid Bajrami dhe brenda kronikës do të sheni pamje ekskluzive të momentit të arrestimit të këtyre personave. Mario Milošević dhe Gjorgje Povićević që kanë kryer vrasje në Mal të Zi, të mërkurën kanë rënë në pranga të policisë së Kosovës. Në një aksion që ka vazhduar gjithë pas ditën, policia ka bërë arrestime në dy ndërtesa.
ku bashkë me dy malaziaset janë arrestuar dhe një shteta serb dhe një kosovar. Aksioni policisë ndodhe në bashkëpunim autoritetet e Malit të Zi, ku në lagjen e mshirë të Prishtinës vu në pranga shtetasit Malazias, që përveç tjerash akuzoheshen edhe për veprat penale, blerje, posedim, shpërndarje dhe shitje të pautorizuar të narkotikve, substancave psikotrope dhe analoge, si dhe përmbajtje në pronësi, kontrol dhe posedim të armëve. Milošević dyshohet për vrasjen e Radomir Gjukoroviqit në tetor të 2016-ës, e po Veçević është i dyshuar se ka ikur nga spitali ku po mbajnë për të vuajtur dënimin për kidnapim dhe vrasje që kishte kryer në 2015-ën në Kotor. Për të dy këta, edhe Interpol kishte lëshuar fletares ndërkombëtar. E policia e Kosovës përmes një komunikate për media ka thënë se kanë bastisur banesat ku po qëndronin të dyshuarit. Operacioni policor është zhvilluar në dy lokacione në Prishtinë dhe gjatë kontrollit janë gjetur dhe janë sekuestruar dy armë, sasi e narkotikëve, një vetur, dokumente që dyshohet se janë falsifikuar, sasi e parave dhe gjëra tjera. Ndërkohë që përmes banorëve të lagjes së Mshir, Frontal mëson se në mesin e të arrestuarve është një femër, Laureta Zyba, e cila është edhe valltare e klubeve të natës. Banorët për të shtatë prapa kamerave tregojnë për aksionin që u zhvillua në tri ndërtesat e lagjes, ku një nga të arrestuarit kishte tentuar edhe të kërcente nga dritarja banesës për të ikur. Po ashtu ata tregojnë se dy persona të dyshuar edhe kanë arritur të ikën policisë. Kjo është një nga tri ndërtesat në të cilat u arrestuan shtetasit Malazias nga policia e Kosovës. E banorët e këto shumë për të shtatë thonë se nuk kanë pasur një uri për identitetin dhe prapavijen e tyra. Të arrestuarit që nga shtatori vitit 2017 janë banorë të kësaj lagje. E për Frontal, agjencia përmes të cilës të arrestuarit kanë marrë banesat me qira, thonë se ata janë paraqitur me identitet tjetër. Nga Prishtina shkojmë në Tiran atje ku ka qëndruar për një vizit zyrtare presidentja kroate. Mirë po, ka qenë shumë interesant një deklarat e saj e cila e ka dhënë, pra dhe ka... Ajo ka përmendur luftën në Kroaci që është zhvilluar pra gjatë viteve 90 dhe ja ka lënë të gjitha meritat Shqipërisë për angazhimin e vullnetarëve në luftën e Kroacisë. Megjithatë, ajo që ka irrituar shqiptarët nga kjo deklaratë e presidentes kroate është sepse janë pikrisht shqiptarët e Kosovës ata që kanë luftuar në Kroaci, e jo shqiptarët e Shqipërisë. Ndjekim fillimisht kronikën e më pas do të lidhim me njërin prej atyre ushtarëve nga Kosova, të cilët kanë luftuar në luftën e Kroacisë. Presidentja kroate, e cila po viziton Shqipërinë, mbajti një fjalim para deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Fjalimi i saj ishte me doza emocioni kur ajo falenderoi shqiptarët për kontributin e dhënë për lirinë e Kroacisë. Shumë shqiptarë sakrifikuan jetën e tyre për Kroacinë dhe ne nuk e harrojmë, u shpreh Kitarović. Më tutje, presidentja kroate përmendi edhe hapin e parë të fillimit të marrëdhënieve ndërshtetërore Shqipëri-Kroaci. Hapja e ambasadës kroate në Tiranë në vitin 1994 ishte një ngjarje e madhe për marrëdhëniet mes dy vendeve. Tani Kroacia dhe Shqipëria marrin pjesë bashkë në operacionet në Afganistan. Kroacia mbështet fuqishëm perspektivën evropiane të Shqipërisë, rrugën drejt integrimit në BE dhe mirëpret progresin e bërë nga Shqipëria, përfundoi Grabar Kitarović. Sigurisht se deklarata e presidentes kroate kanë nxitur një lloj reagimi, nëse mund të themi, për ata të cilët vërtet kanë luftuar në luftën e Kroacisë me Serbinë, pra janë më shumë se 2500 vullnetarë kosovarë të cilët kanë luftuar në këtë luftë dhe disa prej tyre kanë vdekur, kanë rënë dëshmor, e po ashtu janë edhe disa të zhdukur. Ne tashmë kemi në lidhje direkte zotin Tom Kaçinari, kryetari i Bashkimit të Shoqatave të Vullnetarëve Kroate të Luftës ADT-are. Pra ai ndodhet në Kroaci dhe ne po lidhemi direkt përmes telefoni. Përshëndetje zoti Kaçinari. Përshëndetje ju edhe shikuesit juaj. Faleminderit shumë, po besoj që keni pas rast ta dëgjoni deklaratën e presidentes kroate, e cila në një formë u ale meritat shqiptarëve të Shqipërisë për pjesëmarrjen e tyre në luftë me Kroacinë. Cila është e vërteta? Po vërteta, kështu, e kam dëgju shka ka folë kryetarja e Kroacisë, zonja Kolinda Grabar Kitarović. E vërteta tjetë për pak më nërishë, se për 2873 shqiptarë, se kene në nënë regjistër, se kanë marë pjesë në luftën e Kroacisë, për të nëve 99% janë shqiptarë për Kosovë, se në kohë për Shqipënia në Kroaci, shqiptarë që kanë jetu nuk jene pasë. Që ashtu se edhe shumë kanë marrë pjesë në luftë azetarët e Kroacisë, a shqiptarët e Kosovës se kanë studiu, kanë jetu edhe kanë ponu, vepru në Kroacinë atë kohë, kanë marrë pjesë
që do mos kanë marrë pjesë ushtarët, shqiptarët që janë konë të shërbej ushtrinë e Jugoslavi, po me thirrjet të kryetarit Kroacis, zotni Franjo Tuđmanit, kanë hikë për ushtrinë e Jugoslavi, jo kanë bashkëgjitë ushtrinë kroate. Regjistri të në është ofër 7.800 persona që kanë shu ushtrinë e Jugoslavi, e prijatinve a formu edhe një brigatë qëtarëve etnike që dhe ka ljeftu në Kroati në zonën e Gospiqit të Litet. Pjesë masit e qëtë brigatë... Zote Kaçinari, se po kemi pak vështirësi në komunikim me gjitha të, si mund të shpjegohet, dhe më thonë, meritat të cilat të presidentja Kroate ja ka dhënë Shqipërisë për angazhimin e shqiptarëve pra në këtë luftë? Kemi qenë në lidhje direkt me zotin Tom Kaçinari, kryetari i Bashkimit të Shoqata Vullnetare Kroate të Luftës Adhëtare, pra bëhet fjalë për pjesëmarrjen e një numri të madh, pra siç e përmendet edhe zoti Kaçinari, më shumë se 2000 persona nga Kosova kanë marrë pjesë vullnetarisht në luftën e Kroacisë kundër Serbisë pra gjatë viteve 90, megjithatë presidentja kroate gjatë qëndrimit në Shqipëri, pra gjatë qëndrimit në Tiranë, ka ndëruar dhe ka vlerësuar angazhimin e shqiptarëve të Shqipërisë, mbasë presidentit e Kroate nuk ka pasë informacionet e duhura, duke qenë se kontributi i shqiptarëve të Kosovës ka qenë jashtë zakonisht i madhë. Dhe madje është shumë interesant, sepse Kitarovic ka qenë në Kosovë dhe nuk e ka përmendur këtë angazhim të vullnetarëve, dhe fakti që e përmendë në Shqipëri, gjatë vizitës saj në Shqipëri, atër kjo bie që Kitarovic ka informacionet të gabuara të asaj se kush ishen ata që ju bashkuan luftës e Kroacisë kundrejt Serbisë. Pra, kemi dëgjuar një intervjisë e cila na u shkëput në momentin e fundit, pra me atë që përfaqëson pra luftëtarët shqiptarë të Kosovës në luftën e Kroacisë. Dhe tash në radhë janë lajmet nga rajonit të cilat i ke përgatitur redaksia e Frontalit. Me 76 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, deputetët e Kuvendit të Maqedonisë në vazhdimin e seancës së 53 miratuan deklaratën në mbështetje të procesit për antarësimin e vendit në NATO. Deputeti i LSDM-s Hari Logvenes tha se hyrja në NATO drejt për drejt sjell siguri dhe stabilitet, ndërsa sipas tij, përfitimet indirekte nuk janë luftrat, por ekonomia. Ndërsa Dragan Danev nga OBRM PDUKM tha se partia e tij do të mbështetë deklaratën, do të jap kontribut në rrugën e Maqedonisë për antarësimin e plotë në NATO. Seanca e kuvendit më pas vazhdoi rrjedhën e rregullt me pika tjera të rendit të ditës. Ministri për punët e jashtme të Shqipërisë Ditmir Bushati tha se qeveria shqiptare duhet të angazhohet për të përfshirë nisma e projekte konkrete, bashkëpunimi rajonal të gjitha grupet e interesit, sidomos të rinjt, tani që nisi edhe procesi përgatitor për bisedimet për antarësimin në Bashkimin Evropian. Qëtë fjalës së tij në kuvend për ratifikimin e marrëveshjes si vendi pritës dhe mes Shqipërisë dhe Fondit të Ballkanit Perëndimor, ministri Bushati u shprese një pranim më shtuar se live rajonale në Tiranë jo vetëm flet qartë për një qëndrim më të balancuar të nismave në rajonin tonë, por edhe dëshmi e pjekurisë së Shqipërisë. Bushati garantoi se qeveria do të mbështesë këto nisma fuqimisht, jo vetëm në kuptimin politik, financiar e logjistik, por edhe për të dëshmuar pjekurinë e Shqipërisë dhe rolin e saj gjithnjë më në rritje për sa i përket politikës së jashtme në rajon. Kreu i diplomacisë shqiptare bërë mendjes se shumë shpejt në kuvend vjen për ratifikim dhe marrëveshje për selinë e fondit të bashkëpunimit rinor rajonal, një tjetër nismë rajonale me qendrën në Tiranë. Një strukturë me fokus kryesisht tek çështjet e bashkimit rinor, një iniciativë e kryeministrave Rama e Buçish, e mbështetur nga praktika më e mirë e ndërtimit të marrëdhënieve në këtë gjenerat, te praktika franko-gjermane sa më së tjerash, Ditmir Bushati. Kthehemi në studio dhe tash flasëm për provimin pranues që është të mbajtur pra në Universitetin e Prishtinës, ata të cilët kanë kryer maturën, tash më kanë vendosur se ku do të provojnë që të regjistrohen, sigurisht se sot ka qenë e provimi pranues dhe ne kemi shkuar atje për të parë se si ka shkuar kjo ditë. Në Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina është mbajtur provimi pranues për pranimin e studentëve të ri, ku për vitin akademik 2018-2019 do të pranohen mbi 8000 studentë. Në këtë konkurs kanë konkuruar mbi 12600 studentë, të cilët konkurojnë në 143 programe studimore. Rektori i Universitetit të Prishtinës Marian Dema ka vizituar studentët, të cilët ju kanë nënshtruar provimit pranues, të cilëve ju ka premtuar se do të pranohen vetëm të mirët.
Në këtë konkurs, konkursi i parë, kanë konkuruar 12.600 e diçka student, të cilët konkurojnë në 143 programe studimore. Do të pranohen ata që meritojnë të bëhen pjesë e Universitetit Prishtinës, nuk është lehtë. Në rast se nxënësit provojnë të kopjojnë, rektori tha se do të ketë masa disiplinore. Sigurisht janë masa disiplinore, të cilat janë të përcaktuara në për gjitha njësitë akademike në për fakultetet, ato do të respektojnë çdo gjë sipas normave dhe akteve ligjore që Universiteti i Prishtinës i posedon. Në Fakultetin Filozofik në drejtimin Shkenca Politike u shpreson të pranohet Hëna Regjaj nga ISOGU. Ajo shprehet e bindur se do të pranohet për shkak se është përgatitur. Drejtim që ka më shumë perspektivë sa i përket shkollimit edhe arsimimit më të qeshëm. Besoj që po, nëse jo këtu jashtë vendit. Besoj që kam se jam përgatitur. Provimet pranuese në Universitetin e Prishtinës do të mbahen edhe gjatë së premtës dhe së shtunës, ndërsa të hënën do të publikojnë rezultatet. Ndoqëm këtë kronikë e cilë në foli për konkursin që është hapur dhe së dhe ka qenë testi për maturantët të cilët për provojnë të regjistruan ato drejtimi për cilët edhe janë orientuar, sigurisht edhe në studio do të flasim pikrisht për këtë temë, pra konkursin, por edhe cilësi në arsim. Kam dëftuar në studio Zotin Berisha që është prorektor për kërkime në Rektorat të Universitetit Prishtinës, Zotë Berisha, mirë se ardhët. Dhe po, ashtu edhe Zotin Gramoz Buqinca, ju përfaqësoni organizatën ORKA, e cila merret me? Me integritetin akademik, monitorimin e integritetit akademik. Ju sigurisht sot keni pasur një protest, nëse mund të quajmë pikrisht për këtë, po fillimisht të flasëm se si shkoj sot procesi testi pra në fakultet. Si pas gjitha informacionet që kemi sot, ka qëkuar testi në mjë normale, ka qenë një dit e sukseshme. Si, dhe më dhonë, është të mbajt vetëm në Universitetin e Prishtinës, apo mbajt edhe në Universitetet tjera? Me sa di unë, Universitetin e Prishtinës është mbajt sot, ka qenë pjesë e konkursit, do të ka qenë e përcaktuar me konkursin e shpallon nga Universitetin e Prishtinës, kështu që me sa unë jam djeni në Universitetin e Prishtinës. E sa ka qenë interesime, ose sa është numri atyre të cilët priten më registru? Rafërsisht se mbashtë se dhe nuk mund të adeni në mërën e sakë, po se dhe që tjetë sa është interesimi për Universitetin e Prishtinës. Interesimi ka qeni matë, sidomos në disa nga degët që janë më atraktive. Për shumë fakultet mjekësis, për shumë degët shkencës kompjuterike në dy fakultetet që u dheqin të studimet, asë në fakultetin e shkencëve, fakultetin e fjekun, e ingjenerisë elektrike dhe kompjuterike. Në base si duket ka qenë pak më vogël në fakultetin ekonomik se viteve tjera, si pas informacionëve të para. Po, se zakonisht në ekonomik kryesisht institutin shumë që të regjistruar. Zakonisht ka qenë aty konkurencë. A më ndështë të shopet universitetet edhe në përqendra tjera në base e ka zvoglu edhe numrin në Prishtinë? Në base rapja është shumë studimeve të ekonomikësit, në base perspektiva e punësimit, gjërat tila besoj që janë determinuese në përcaktimin e studentëve për karierat, për fushën e tyre studimit e më voni përcaktojnë karierat e tyre. E përcaktojnë rezultati testit, vërtet kush e regjistrot, apo egzistuar në halua ato format e pranimit më të ngjafshme me... Jo. Normalisht nuk dhe të thani po. Tash, po të njërit më mirë, do të adini që në qofë se do të mendoja që është po dhe do të të feja. Po, me gjatë të dirisa përfaqësoni Universitetin e Prishtinës. Jo, do më thonë, edhe kemi bërë që mos, edhe ka qenë një prej prioriteteve në përgjithsisht në politikën e rektorit prej ardhjes ti, që ketë transparentës plot në provimet pranuese. Sidomos në... Nuk ketë transparentës sot? Endes të është dëshmuar, po si pas informacionove para, qëto gjë ka shkuar në regull, besoj se do të dëshmuar deri në përfundim të konkursit. Ndërku, kemi pasat një protest këtu në Prishtinë nga organizata pra ORKA, që lidhët paka shumë me të kunder të nësaj që përthoni jo. Po më ndërësën, Gramasës, në pëtam së do të Buqinca, Gramasë, pse u protestua sëtë? Po, ORKA, si vitin e kalume dhe si vjet, e kemi... Jemi duke monitoru avancimet dhe zjedhën e stafit ri akademik në Universitetin e Prishtinës. Për si vjet,
si e kemi një regulativ 3, e cila i ka përcaktuar revistat shkencore ku mund publikojnë profesorat që me uzen në titull të caktuar akademik. Mirë po, çka kemi vrejt, është që këto ka profesor të Fakultetit e Inxhinierisë Mekanike tash në këtë rand të zgjedhjeve të personelit akademik, që kanë publikuar 5-19 punime për një vetë gjysmë. Ka shumë mirë që pas kanë arritur me i publiku, këtë shumë. Po, për ka numri, kjo mundet me u duke male, po edhe prorektore e den për ka cilësia, kjo lenë shumë për të dëshiruar. Që ka kemi mujtë me vrejtë është që ekuivalenti mesatarja për profesor për vit, punime për profesor në vit, delta jetë 5.5 pjesmani në punime për Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike. Ndërka si pas një studimi në Norvegji, në fushën e njëjtë, profesori për një vit i bën 0.96 punime, pra asë një punim të plot. Edhe kjo ka ndodhë, na ka shty neve që na me kërku prej këtyne revistave se qëfar kriterë kanë. Edhe pra ta, jemi konsultu vazhdimisht edhe me konsulent të ndërkomtar, që këto revista nuk i plotsojnë kriteret për me uqujt revista me kredibile ndërkomtare. Ndose këto indeksohen si pas platformave që janë përcaktuar në regulativën e sotme. Me gjasë, ato platforma endë nuk kanë mri me kontrolu cilësinë e këtyne revistave për me i përjashtu për shkak se i prishin edhe imazhin e asaj platforme, po edhe s'kan kriterë. Edhe na ju kemi shkrujt këtyne platformave, si Orka, edhe ju kemi tregu që për këto arsye, kjo revist është të i botu 100 punime qëtë ishju numër për gjdo mujë, edhe i ka 100 punime më nda asaj. Shumica për dyne nga përshuat. Po, për shambu kemi një profesori cili ka 16 botime në... Kështë shtaj? Po, për e me emas, si kemi... Po, për ne nuk dojmë me folë përshkak se po personalizohet, na vëdojna me tregu që sistemi nuk është në rejtë. A janë të shku në amantot? Jo, se janë të shku. I pas të rukët. 16 punime për një vetë gjysëm. 16 punime për një vetë gjysëm është pak si fështirë, më përthuaj se pa mundën me i bo. Dhe na kemi pa që mrena atyre punimeve, dhe pse nuk lëshohen për mbajtësisht, po të pak të në anglishtën, po mundën me ja u kontrolu, edhe është një anglishtë skandalozë që s'ka së përkën me artikulim kër fara shkencora, sa ka dhe me ka seq. Kështë që kretë këto shqecime i kemi përcjel, edhe të këto platformat indeksu se këtyne revistave, edhe sot i kemi përcjel para medjave, para rektoratit. Po ashtu do t'ishtë dërgojmë shkresë edhe Ministri Starsimit edhe Komisionit Parlamentar, edhe si gjithmonë ne kemi më dërgu senatorë rekomandimet, jo për gjetjet tona, për ata profesorët cilë t'jom vlerësu pozitivisht për komisionëve vlerësuse dhe vinë në senat për me uzedhë si profesor. Në dhe në bazë këtyne punimet që i bojnë, dhe më dhe ata arrinë tani të zhjetë të jenë profesor të Universitetit Prishtinës? Nëse shqiqani ngusht formalisht regulativen, mirë po Komisioni Vlerësuse dhe Senati nuk është ati për me shqiqu formalisht a i plëcojnë kushtet, po dhe përmbajtësisht, cilësisht, na përshijet që i kemi te i kalu kushtet formale. Po përderi sa autori thot që këj ponim më është publikuar në një revist shkëncur, pëse duhet sërish këta të vlerësojnë? Sepse aja është punë e tyne, Komisioni Vlerësuse, na Orka i vlerësan është shumë i letë edhe një qytetarë i thjesht me një avë trajnim i gjenë punimet edhe i gjenë ashtë indeksu me këto, ashtë indeksu me aty. Mirë po ekspert edhe akademik duhet me cilësu përmbajtësisht edhe përmbajtësisht ne jemi të sigurt edhe gjësisht mollo përmbajtësisht që këto punime nuk janë të nivellit të dur asë nërkomtarisht asë heq për me u marë parasysh për zgjede si staf akademik. Zoti Grisha, këta pjesëtarë të stafit akademik, a kanë qatë kapacitet që mrena një viti 16 punime të bëndet e njëta të publikojnë në këto revista, po që më gjatë të kërkohet një nivel? Pështirë që mund të përgjizem, a ka dikush kapacitet, mund të pështë një a ka mund, ose mund të pështë një a ka dikush në bot, dhe të mund të i kësha përgjegjë, po a ka një person konkret kapacitet që të bëtoj 16 punime, nuk e di. Nëse më pytë një mu, një numër të madhë punimesh për një kohë të shkurëtër, në një numër të bogë dhe revista, ashtë unë asë nuk kam kapacitet, asë nuk do t'i bëtoja. Po po ju japë një shambull tjetër. Në vitin 1775, ojde e shkruan të në mesatare një punim matematik një avë. Dhe në atë kohë ishte i berë për në të dy sytë.
klausën për gjenin këtë rast. Ka që shkruaj, edhe ma tepër. Thashti, në rastin ton konkret, do të thotë, menaxhmenti i Universitetit Prishtinës, mendoj që paka shumë i ka duart e lidhura, me dy regulore, me udhëzimin administrativ, që ka arë nga masht, cila përsakton platforma si stuhet, në cila duhet tjenë publikime shkencore, dhe me regulorën që ka miratuar Senatë Universitetit Prishtinës. Mendoj që menaxhmenti nuk ka mundësi që tjetë më restriktiv, pra, tjetë më restriktiv se sa regulativa në fuqi, kur është fjalla për mosa restriktive. Nga ana tjetër, mendoj që edhe Senati është kogja në pozit të fështirë këtu, sepse profesorët ka sjell një regulore, e cila natyrisht ka qenë e iniciuar nga udhëzimi administrativ i mashtë, dhe tashti arsimtarë, dëmtarë të stafit akademik kanë publikuar si pas asaj regulore, dhe është kogja fështirë tash të thuhet që prapë përna mërmendja që sërish nuk plësohen kushtet e nevojshme, sepse regulorja pra punë është që ti përsaktoj kushtet e nevojshme. Nga anë tjetër është kjo që për përmendni, fakti që janë publikuar një numër i malë punimesh për një kodë shkurtë në numër dvogër të revistash, që me gjitha të ngrit një farë loj dushimi në kualitetin e revistave të përzjelura. Mendoj që antarët e senatit du të kenë kogja net pa gjumë deri të hënën që mendojnë si cili do të është vendimi më mirë. Po ashtu jam i bindur që do të amarin vendimin më të mirë me që shumica e tyre, me që të janë profesor me shumë vjetë eksperiencë në Universitetin e Prishtinës. Nëse mojmë ju tregu për shambull një revistës, se që mundët me qene e dyshim. Për shambull, International Scientific Journals of Scientific Technical Union of Mechanical Engineering. Kjo botus thotë që botohesh nëse paguan 90 euro për artikull. Shamu unë nëse i kam 90 euro, potencialisht edhe mund të kisha botuar në të njëna për revistave të këti botusi. Nuk ka as kontakte, as nuk ka adrese cilët shtetit a ka nëse ku është i registrua. Ka shumë pak informacion për procesin e recenzionimit, që është procesi kryesor që bëhet për që evullosat punim si punim shkencor, edhe mund të ledzojnë e mund të citojnë të tjere. Ka shumë, për shamull, e ka një link ku mund është imi a bo upload për të 12 revistat që i ka kjo botus, mund është me bo upload punimin në aty. E kështu më rallë, pra, këto revista jenë, ose botusit e tyre, jenë të listum të dyshemt në listat e revistave apo botusve të dyshemt. Mirë po, kanë gjarë që ato janë edhe të indeksume në njënën për këtyre databazave që janë si pas udhëzimit administrativ. Edhe kjo është problem edhe global. Mirë po, ne... Qëfar du të bëjt në këtë rast të dëmëtarë këtë ratë Universitetit Prishtinës, dhe më thonë me këto punime dhe me këta të cilët publikujnë në këto revista? Senati du të me ishqyqu për mbajtësisht punimet, edhe du të me ishqyqu aj përkasin edhe me thire dhe ekspert fushës, po atë pun fakt të dash me bo komisioni vlerësus i fakultetit, ishtë dash me thonë, as kriterit gjusore, nuk ishtë bërë as redaktim gjusore, jo lejmë o proces të recenzionimit. Kështu që për detyrë edhe për atë edhe pagunë komisioni vlerësuse, është që të bëjnë vlerësimin për mbajtësor të këtyre punime. Sa, këj komision dhe para përgjësht, para se më publiku, do të vlerësohet, dhe më këj komision do të vlerësoj, e të njëtë atë më pas, jo, komisioni vlerësus i cili themelohet për me propozu një person në një thirje të caktuar akademike. Pra, komisioni vlerësus i fakultetit janë tre vetat të cilët më lidhen, edhe propozojnë kandidatët të cilët aplikojnë. Ata e shqyqojnë flet aplikacionet e atyre kandidatëve, e shqyqojnë aktivitetin e tyre shkencor, mësimore, kështu në ra, edhe ata ishtë dasht me ngri flamurin e këqë. Edhe të thërë në 16 punime, 19 punime, hajde të shqyqojnë për mbajtësisht, apse duhet fillimisht të shqyqojnë edhe për mbajtësisht, po nuk e shqyqojnë. Edhe kjo është një problematikë që Universiteti Prishtinës duhet një qasë, po dhe universitetet e tjera publiki që jepin titoj akademik, duhet një me pas qasje të që me ishtërëngu komisionet lërësuse, me jep recenzion, edhe nëse është kundër kolegu të ti 5 vjeqar, 10 vjeqar, 20 vjeqar, profesorët të ti madje. I mbyllin sujt në raport me kolegu. Po, i mbyllin sujt, o janë të shantazhuar, o ju vje keq, mirë po Universiteti Prishtinës nuk është shëqata nëna Terez, ti rehabilitoj, ose ti jep ndima
personave të caktuara. Sigurisht, po rehabilitoni njerëz jo në universitet? Jo, sigurisht jo. Megjithatë, unë pajtohem me gramosin, do të thotë detyrë e komisioneve recenzuese është që vlerësojnë përbajtësisht punën e asimtarit që konkuron konkursin në tri aspekte. Aspektin mësimor, aspektin shkencor, edhe aspektin shërbyes. Dhe këtë punë e kanë. Këto... Por që si pas gramosit nuk e kryjnë? Po, ata janë të zgjedhur nga këshillët e fakulteteve njësive akademike si ekspert të asaj lamie. Në rastet kur këto recenzione janë pozitive, në rastet kur kandidatët plotësojnë kriteret e nevojshme të përcaktuara në mënyrë formale, do të gati se senati ka fshirë të merë një vendim negativ, për arsye se ka marru vlerësimi i ekspertëve nga fusha akademike, janë plotësuar kushtet formale. Të them se çështja e pra dy çështje. E para, rritja e interesimit për publikime shkencore dhe rritja e numrit publikimeve shkencore. Më së pari është gjë e mirë, është iniciuar me kërkesën dy vjeçare të menaxhmentit që revistat të jenë të indeksuara. Tashti kriteret formale që është edhe ju e konstatut, shumë fështirë është të përcaktojnë kualitetin objektiv të secilit punim shkencore, të secilës revistë. Keni parasysh, me faktin që një revistë është indeksuar në Skopos, ajo një kohë ka plotësuar kriteret kogja trepta. Po, ndryshon bota, ndryshon edhe revista, ajo mund të kaloj në më shumë më tepër që kërkon financa, më pak kualitet. Pra, këto gjëra ndryshojnë edhe deri sot reflektohen në bazat akademike të dënave, natyrisht kalon një kohë dhe mase mund të shfrytëzohet për një gjë tjetër. Pra, po du të them, kushtet formale vështirë që përcaktojnë kudo, edhe në çfarëdo situate saktësisht kualitetin. Për këtë janë komisionet recenzuese. Po në rast se edhe vlerësimi i komisionit recenzues është pozitiv. Edhe kushtet formale përcaktohen, kam prikse pak mbetet për të korrigjuar. Dhe Gramos, kur flasëm për gjithë to që ju pra i përmendet atëherë, ndoshta ma letë mund të vim të një konkludim që cilësia në Universitetin e Prishtinës, po dhe në Universitetet tjera nuk është si që duhet. Mund tjetë rezultati kësaj? Po, ne... Sepse imi në fund dhe... Po, krejt e dim që cilësia është në nivele jo dura. Mirë po, të pak të në Universiteti Prishtinës i ka të hapura CV-at e stafit akademike, dhe ne po mundu me i hullumtu ato. Qka këshim pas, qef me pa, është që prej universitetet e tjera publiket, të cilat marën prej buxhetit të taksa paguse, transparencë matë naltë, edhe të i bëjmë publike edhe CV-at e tyne, të i bëjmë publike edhe mbledhet e senatit, si që edhe i ka bërë Universiteti Prishtinës, që shoqëria civile edhe medjat të monitorojnë ata edhe të kërkojnë llogari në institucionet e duhura për keqpërdorimet e mundshme. Ne besojmë që transparenca sidomos në Universitetin e Prishtinës e ka ngritë edhe nivelin e debatit mrena senatit, edhe nivelin edhe të vendimeve. Tash, se cili senator mbështetet prapa kritereve për të vlerësuar diçka. Kështu që shpresojmë që edhe universitetet e tjera t'i hapin këto edhe që me përgjithësi t'japin llogari. Zotë Berisha, për fund, sepse Gramosi përmarin fakt, a krejt e dim që cilësia në universitet është e ollët. Pse këj konstatim? Zdo t'ishka ngut në këtë konstatim. Mund të pajtohem që cilësia nuk është nivelin e knatëshëm, se duhet të punojmë shumë në cilësi. Me gjitha të mendoj që cilësia është në ngritje sipër. Pra, kemi një lakore në ngritje cilësis, është mendimi e im objektiv. A jemi të knaqur me pjerësine asoj lakore? Pra, është duke ngritur mjaftë shpejt, është diskutabile. Unë do të kisha shumë dëshirë që të pikërisht. Pra, për mua është me nënësi që të ketë ngritje konstante, ku mundemi më shpejt, ku mundemi më ngadal, është qështje për të diskutuar. Për du të temë edhe njëherë që unë e qmoj shumë rolin e shoqërisë civile në këtë ngritje të kualitetit, ka që kemi bërë. Do të thotë përgjithsisht, pas të jelet medjave. Kjo bënë që me gjitha të kemi kujdes, është një qështje e rëndësishme.
Falendej shumë që ishit në studio, besoj që herë të tjera do të keni mundësi të vlasë më të gjatë, sepse ka që është e koha. Falendejit edhe ju të ndëruar shikus, pra që qëndruat me emisionin frontal, ndërkohë ne i vazhdojmë, pra raporti kardiokirurgjisë nga sot do të ketë një pajisje më shumë, donacion është bërë nga agjencia italiane për bashkëpunim dhe zhvillim. Klinika e kardiokirurgjisë nga Entja do të jetë pajisur me një aparatur më shumë. Kjo pasi Agjencia Italiane për Bashkëpunim dhe Zhvillim ka dorëzuar një të tillë për ÇKUK-n. Ministri i Shëndetësisë Urani Ismaili vlerësoi se këto pajisje do të kenë ndikim në uljen e shpenzimeve të pacientëve dhe ofrimin më të mirë të shërbimeve mjekësore. Ndërkohë, ai premtoi se në gusht do të vije angiografi. Projekt do të vazhdojë 2 vite ku do të ketë ngritje të kapaciteteve së bashku me mjek nga Italia. Pra do të punojmë edhe në funksionimin e pajisjeve, salla të reja, por edhe në trajnimet e mjekëve tonë dhe infermierëve tonë. E ambasadori i Italisë në Prishtinë tha se shumë shpejt mjekët e këtij reparti do të kenë edhe një trajnim nga mjekët italian. Dje kemi filluar edhe në shkrimin e një kontrate për projektin mbështetës për këtë klinikë. Ka projekte tjera që do të vazhdojnë në këtë kuadër. Kjo është një pjesë e mbështetjes së përgjithshme të Italisë për Kosovën në një sektor që është shumë i rëndësishëm, sektori i shëndetësisë. Ne duam të arrijmë së shpejti marrëveshjet të reja dhe nisma të reja. Ndryshe, gjatë së mërkurës një grup i spitaleve italiane kanë nënshkruar marrëveshje bashkëpunime 2-vjeçare me Ministrinë e Shëndetësisë për forcimin e aftësive profesionale të personelit shëndetësor të repartit të kardiokirurgjisë në ÇKUK. Ndërkohë, vazhdojmë emisionin frontal me zhurmën që përna shoqëron këto në studin emisionit frontal. Vazhdojmë informacionet e tjera, pra një incident që ka ndodhur dje në Viti, ndërkohë e ka pasur edhe të plagosur, kurse policia e Kosovës ka arritur të arrestoj dikë. Të mërkurën pas dite në rrugën Recep Islimi në Viti, ka ndodhur një përleshje mes dy grupeve, ku kanë mbetur të lënduar dy persona. Për rastin është arrestuar një person i cili dyshohet se ka plagosur me armë zjarri një person, derisa tre persona të tjerë janë ende në arati. Është arrestuar i dyshuari mashkull i cili pas një mosmarrveshje ka gjuajtur dhe ka plagosur me armë zjarri viktimën, të cilit i ka shkaktuar lëndime trupore. Si pasojë goditjeve të marra nga mjetet e forta, lëndime trupore ka marrë edhe viktima tjetër mashkull, ku të përfshirë kanë qenë edhe tre të dyshuar të tjerë, të cilët gjenden në arati. Viktimat për shkak të plagëve janë dërguar për tretman të nevojshëm mjekësor, thuhet në raport. Sipas policisë, në vendin e ngjarjes janë gjetur dhe konfiskuar një pistolet, dy gzhoja dhe një vetur. I dyshuari pas intervistimit me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Emisioni frontal vazhdon edhe informacionet të tjera, kështu që bashkë me mua në studio tashmë është edhe kolegu im, Ardi Visoka. Për shkak të ardhjes së mërgjimtarëve, dogana e Kosovës është mobilizuar. Sipas komunikatës, procedurat do të përshpejtohen në mënyrë që pritjet e bashkëadetarëve të jenë sa më të shkurtra. Dogana e Kosovës ka njoftuar se ka marrë masa për lehtësimin e qarkullimit të bashkëadetarëve në pikat e kalimeve kufitare. Në zbatim të pikave të rezolutës së Kuvendit të Kosovës, të datës 6/2018 e aplikueshme për periudhën 15/2018 deri më 15/7/2018, udhëzohet i gjithë stafi operativ i doganës së Kosovës që operon në kuadër të pikalimeve që me rastin e kryerjes së detyrave të punës, ushtrimin e mandatit të tyre të përcaktuar me ligj, ta bëjnë në frymën e rezolutës së Kuvendit të Republikës së Kosovës. Thuhet në komunikatën e dërguar nga ky institucion. Dogana ka njoftuar se në lidhje me këtë, secili zyrtar doganor duhet të përkujdeset që i gjithë procesi i punës të zhvillohet shpejt duke treguar azhuritet në kryerjen e procedurave të rregullta kufitare, të gjithë personat që qarkullojnë përmes pikalimeve, në veçanti bashkëadetarët tanë, të trajtohen në mënyrë profesionale. Udhëhecësit e pikalimeve duhet të përkujdesen që përmes menaxhimit me eficiencë të rrezikut të reduktojnë në maksimum procedurat e përditshme të kontrollit. Rastet kur bashkëadetarët bartin me vete mallra të vlerësohen shpejt dhe në mënyrë të drejtë. Në rastet e veçanta dhe sipas direksionit ligjor, njoftimi rekomandon të merret vendim lidhur me trajtimin e tyre pa shkaktuar situata të cilat pengojnë qarkullimin dhe lehtësimin e lëvizjes së mallrave dhe udhëtarëve. Thuhet në njoftimin e doganës së Kosovës.
Si që dim, shumë shqiptarë për shkak të gjendjes politiko-sociale, ekonomike, janë shpërngulur nga Kosova. Mysafirin tjetër që e kemi tëftuar në studio është nga Mërgata. Ky mysafir u thesh një forum. Tëftuar në studio kemi zotin Mirash Hajdaraj. Zotin Hajdaraj, mirë se erdhët në studio. Mirë se gjithë, faleminderit. Fillimisht ata tregoni, ju u thesh një forumin urat. Pa. Pse urat? Urat ka simbolikën e lidhjes nga një breg në bregun tjetër. Në këtë rast kemi tentuar ta simbolizojmë një lidhje të një dije, një përvoje, një kulturë të re nga shtetet e perëndimit në aspektin ekonomik, atë mentalitet puna, atë mentalitet barit biznes ta përcjellim në Kosovë. A më në shpegoni aktivitetet përgjithsi këshu që keni bërë prej që keni formuar? Po sigurisht, ne jemi themeluar në vitin 2014. Qendra ju i ku është? Në Zvicër. Në Zvicër. Po, dhe kemi bërë jashtëzakonisht shumë plane, ide, kontakte, që këtë çështje ta jetësojmë. Dhe të thotë, atë dije, atë përvojë, atë pasuri që është krijuar nga njerëzit e Kosovës që jetojnë në perëndim, kryesisht në Zvicër, Gjermani dhe Austri, ta përcjellim në vendlindje. Ta përcjellim në vendlindje. Kryesisht jeni të koncentruar në, përpara që jeni të koncentruar në ndaljen e shpërnguljes. Absolut. Në shpjego pak këtë ndaljen e shpërnguljes së shqiptarve. Ose jeni të koncentruar të gjitha treva shqiptare, apo vetëm Kosova është? Kryesisht në Kosovë. Shpërngulja është një fenomen historik për gjithë popit e botës. Po sidomos në kohët e fundit të shqiptarët e Kosovës, për cilët edhe mund të flasim, është jashtëzakonisht e theksuar. Shembull, unë jetoj në Zvicër dhe shoh që në Zvicër dikun jetojnë afër 300.000 shqiptarë nga Kosova. A çka keni bërë që të ndalni shpërnguljen? Kryesisht, deri tash jemi marrë me ndihma familjarëve, që ti përkrojmë financiarisht, jo japim ndonjë mjet pune, ndonjë... Familjarët edhe ndihmojmë individualisht, po ju si forum? Ne si forum kemi ba përpjekje, tash do të shqyrtojmë gjatë bisedes, që këtë qështje ta ngrisim në nivel qeveritarë, dhe me thonë në nivel të qeverisë Kosovës, në nivel të shtetit Kosovës, por edhe në nivel të qeverive ndërma transishmet në Evropë. Po thoni keni tentuar të ngritni në nivel qeveritar, keni pas kontakte me qeveritarët ose qeveritë e Kosovës gjatë tyre viteve sa operoni si forum? Po. Në fillim kemi provu që të kontaktojmë me të gjithë përfaqësues politik më transishëm që ka pas Kosova. Në këtë rast dua ta ceki që spari kom kontaktuar me zotrin Kadri Veseli përmes mikut tim dhe mikut tij përbashkët e Gegleshit. Ka qenë ndikon para 3 ose 4 vitesh. Dhe kemi ngrit qështjen që ne do të meremi me këtë forum, si njohuri, si kontakt, si këmbim të mendimeve më të përafërt. Pastaj kemi kontaktuar me zotrin Gjavit Haliti, zotrin Ramusha Radina, jo dhe para që të bëhet kryeministër. Kemi kontaktuar me zotrin Bexhet Pacolli. Juve keni kontaktuar vazhdimisht me këta. Këta që ju kanë ofruar në këtë idejën tuaj për ndaljen e shpërngulis, së shqiptarve nga Kosova, se këta janë qeveritarët, e tyre është që të kryen kushe së matë mira që qytetarët e Kosovës të mos keni idejën e daljes nga Kosova, për të rinë këtu. Që ju kanë ofruar këta? Pos zotit Ramush Haradinaj, nga i cilje kemi edhe një letër, cilën ndoshta mund të shofim në ekran pak ma vonë. Të gjithë tjerët nga kanë thonë vetëm fjalë të mira, po punë nuk kemi pa asë një gjatë konkretë. Në dje, ka pas herëherë edhe një jo seriositet në qështjene e ngritur nga ona jo. Pse po thonë jo seriositet? Si e keni pa këtë jo seriositet? Si e shpjegoni? Për shembul, unë ju thash që forumi jonë ka kontaktuar me gati gjitha qeverit e bashkimit evropian, me qeverin gjermane, me qeverin angleze. Në qërë forma është kanë i kontaktuar? Kemi kontaktuar për mes letrave, për mes komunikimit me letra, kemi kontakte dhe personale me disa prej tyre, dhe me thonë me disa personat qeverive të tyre.
mund t'i shohim ndoshta në disa materiale që kemi. Ndoshta regjia mund të ndihmoj me këto letra, zoti Mrash na i dha këto letrat dhe ndoshta edhe mund t'i kemi pamjet. Po. Për shembull, se na shfaqet në ekran ndonjëra prej letrave. Kjo është për shembull dhe letra nga mbreti i Belgjikës, që kemi drejtuar me këtë çështje, shifet me datë, me gjitha. Po çfarë ju thonë juve këtyre liderve që i kontaktoni në këto letra që ju shkruani? Për shembull, e shprehim shqetësimin tonë se Kosova vërtet po vërfnohet nga shpërngulja, njerëzit po largohen, dhe është jashtëzakonisht e njoftur, për shembull, disa prej familjarëve tonë, për njerëzve që ne i njohim, që shpërngulja ka filluar dikon vitet 70-ta. Juve ndonjëherë keni qenë në fshatrat e Kosovës dhe keni parë, keni një statistikë për to shpërngulje? Kemi, jo shumë të sakta, mirë po kemi. Për shembull, në fshatrat ku ne banojmë, gati 1/3 e shtëpive janë zbrazta, ose gjysmë të zbrazta. Shembull ka shumë... Ju thatë fshatrat ku ne banojmë, mund të i përmendit disa? Për shembull, unë vinë nga fshati Palabardh i komunës Gjakovës, aty familjarët e mi, bashkë fshatarë tjerë, është një numër jashtëzakonisht i madhë që vinë një herë në vitë, ka 2 ose 3 javë, dhe gjithë vitin tjetër janë shtëpitë mbyllur. I japin dikuj prej familjarëve tyre që të përkujdese, që të kosit barin e oborit, që të përkujdese në pak mirë, për gjithë kohën janë shtëpitë mbyllura. Janë shtëpitë mbyllura. Shpërngulja ndalet edhe për mes ndihmave ekonomike, ose asistencave ekonomike. Juve, si keni menduar në aspektin ekonomik, të ndalni shpërngulin ju si forum? Ne si forum e shofim vetëm një ndërhyrje pak ma serioze. Që në më kupton? Një ndërhyrje të qeverisë Kosovës bashkë me qeverit e fuqishme përëndimore. Me ndo një projekt konkret ekonomik. Mirë po spari është gjithmonë pika e pare dhe fundit që duhet jetë një stabilitet politik edhe shoqënore që të ketë investime ma serioze. Në thotë kjo është një temë që elaborohet edhe trajtohet prej ekspertve të fushave të caktume. Ju keni pas kontakte me ekspertë të fushave të caktume? Po sigurisht kemi kontakte edhe personale, po edhe mediatike, për shembull shohim ne përcjellim me... Mund të përmendi disa nga këto kontakte? Për shembull kemi pas kontakte me mediat i përcjellim jashtëzakonisht shumë, për shembull edhe ekspertët e fushave që japin, për shembull sa investime bëhen këtë vit, sa investime janë bëhen vitin tjetër, e cila është klima investimeve, cilat janë shkaqet që nuk ka investime, cilat janë kërkesat që mund të ketë investime, etjera, etjera. Kemi kontakte jashtëzakonisht të shpeshta dhe të shumta. Këto në çështje që shqetësojnë besoj edhe popullatën këtu edhe organizatet e ndryshme, po ju keni kontaktuar me biznesmen që janë të gatshëm të investojnë në Kosovë, për shkak se kjo është mënyra besoj që të ndalë shpërngulja, krijimi i kushteve sa më të mira, edhe ndihmesa do të ishte nëse ju organizoni ose organizoni një forum ekonomik në Kosovë me bashkëpunim me institucionet e Kosovës që të thithin investime. E vërtet. Kemi kontakte shumë të mira, mirë po presim një sinjal ma konkret dhe ma të qartë të qeverisë kosovare. Në kërën kemi disa prej bashkëpunimeve tuaja, në mund të na shpjegoni disa prej këtyre? Po, një prej atyre formave të veprimit që thash kemi për mes letrave, që kemi kontaktuar me qeverinë gjermane, me qeverinë franceze, angleze, dhe me disa prej personaliteteve, për shembull, pak ma herët e pa me zotrin Erhard Busek, një prej diplomatëve i të mirë njohur austriak. Kjo është... Cili është roli i zotit Erhard Busek në ndaljen e shpërngulis së shqiptarëve të Kosovës? Zotri Busek është këshilltar... Ose këto personalitete që ve i keni takuar, përmendet pak ma herët edhe letrat që i keni këmbyrë me personalitete të ndryshme, ministra, kryeministra, tjerë. Cili është roli i tyre? Ose si me ndoni që komunikimi me ta do të ndihmoj? Me ndoni që qeverit përkase do të ndihmoj në... Unë mund të flasë vetëm bashkëpunimi jonë me këta emra për forumin tonë. Po, indirekt lidhët edhe me qeshtjën e Kosovës në përgjithësi. Ndoshta është e rëndësishme ta theksoj se forumi jonë është forum me një statut neutral. Por e kemi parë që në fillim, dhe të ishte më rëndësi, duke parë gjendjen e krijuar momentale në Kosovë,
që investimet apo përkrahja të jetë më theksuar në rajonet e Kosovës ku banojnë shqiptarët katolik në Kosovë. E tash po elaboroj... Pse shqiptarët katolik? Fillimisht e thotë të ndalojmë shpërnguljen, e thamë të ndalojmë shpërnguljen e shqiptarëve në përgjithësi. Ashtu. Pse është koncentrimi të katolikët? Ashtu. Për shembull kemi ba disa hulumtime dhe kemi vrejt që momentalisht në Kosovë numri i shqiptarëve në përgjithësi për shembull në qofë se kemi menduar para luftës, kemi llogarit që kemi dikon 2.5 milionë në Kosovë. Në statistikat e fundit, tel që jemi dikon 1.8 milionë. Dhe me thonë 700.000. Për registrimin e fundit popullësisë. Pa. E tash, ky zvoglim i popullësisë në përgjithësi në Kosovë, ka ndikuar edhe të shqiptarët e besimit katolik. Dhe tash, duhet kemi... Sa është, a keni një statistikë, të cakt sa ka shqiptar katolik në Kosovë? Afërsisht në Kosovë, llogaritet duke i respektuar gjithmonë hendikepet që i kemi në statistika, dikun rreth 30.000 që janë të fundit, edhe me tendencë të largimit për hershë, si kur gjithë të tjerët, për një jetë matë mirë. Dhe kjo mund të zvoglante e numërin, kështu ashtu të vogël, të shqiptarëve katolik të Kosovës. Është një tendencë në rritje e shpërngulis të në si të të gjithë tjerë. Katolik, si të gjithë tjerë. Por gjendja e njëjtë. Si të gjithë tjerë. Absolut pa kur një përjashtim. Por e ka një specifik që një kemi logaritur bashkë me shumë miqë që i kemi në kontakt, për shembull me ata që i pam disa prej tyre në fotografi me të cilët kemi kontakte, se është një element i rëndësishëm i shtetësisë Kosovës. Për shembull është një element i vjetërsisë që tregon se shqiptarët janë që matin këto trorë. Që janë autokton. Është një element që direkt ose indirekt e lidh Kosovën me kulturën perëndimore. Si që thot edhe Zoti Kadari, nuk është absolut një shqiptari besimit katolik ma evropian se një shqiptari besimit musliman, por e ka një nuancë që te popullësia përëndimore e ka një dhimbshëri, një afeksion në katolikë? Jo, nëse zvoglohet ky numër, a, nëse zvoglohet gjithmonë kur është pak, kur është diçka që shkon rreth zvoglimit, ose me thonë pak madhe, më të vrasht, rreth shpërberjes. E ka një ndjeshmëri më të madhe. Dhe ne kemi konstatuar se në qofë se e theksojmë, për shemu, të disa qarqe, mund tjetë vullneti i mbajtjes këti elementi këtu pak ma i theksuar. Së dyra shumë falendrej sot që ishit i prejnishëm në studio, ne përshka kohës duhet të ndërprej bisedin edhe besoj që në tarme duhet kemi kohë ma shumë që ta elaborojmë edhe aktivitetin dhe juj. Falendrej që shumë. Shumë së ndërur ishim me Zotin Mirash Hajdaraj, profesor ose prezidenti e forumit URAT. Vazhdojmë me informacionet tjera. Shkrimtari i njohur Filip David ka thënë se në Serbi ende lirë shumë shetisin mira kriminel, madje i ka komentuar edhe për faktin se si Serbia i fashion të tjerët për luftën. Shtoni kolege, shkrimtari Filip David, i cili jeton në Beograd, ka përkujtuar faktin se në Serbi lirshëm shëtisin mira kriminal lufte. Ai ka thënë kështu duke u përgjigjur në pyetjen e gazetës Danas, se si e komenton faktin se Serbia përmend vetëm përgjegjësin e të tjerëve për luftrat, ndërsa mohon përgjegjësit kur bëhet fjala për veten e vet. Njëri nga prokurorët paraprak për krime lufte më herët kishte deklaruar se çdo ditë në rrugët tona lëvizin disa mira kriminal. Ndoshta për këtë arsye, ati nuk i është vazhduar mandati. Ky raport ndaj krimit dhe kriminelve është turpi ynë, që nuk mund të arsyetohet me faktin se kriminel të padënuar ka edhe në anë të tjera, ka thënë Filip David. Në vazhdim ju ftojmë të ndiqni lajmet më kryesore nga rajoni. Me 76 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, deputetët e Kuvendit të Maqedonisë në vazhdimin e seancës së 53 miratuan deklaratën në mbështetje të procesit për antarësimin e vendit në NATO. Deputeti i LSDM-s Hari Lokvenes tha se hyrja në NATO drejt për drejt sjell siguri dhe stabilitet, ndërsa sipas tij, përfitimet indirekte nuk janë luftrat, por ekonomia. Ndërsa Dragan Danev nga OBRM PDUKM tha se partia e tij do të mbështetë deklaratën dhe do të jap kontribut në rrugën e Maqedonisë për antarësimin e plot në NATO. Seanca e kuvendit më pas vazhdoi rrjedhën e rregullt me pika tjera të rendit të ditës.
Ministri për punë të jashtme të Shqipërisë Ditmir Bushati tha se qeveria shqiptare mbetet të angazhuar për të përfshirë në nisma e projekte konkrete bashkëpunimi rajonal të gjitha grupet e interesit, sidomos të rinjt, tani që nisi edhe procesi përgatitor për bisedimet për antarësimin në Bashkimin Evropian. Qëtë fjalës së tij në kuvend për ratifikimin e marrëveshjes si vendi pritës ndërmjet Shqipërisë dhe Fondit të Ballkanit Perëndimor, ministri Bushati u shpreh një pranim më shtuar se live rajonale në Tiranë jo vetëm flet qartë për një qendrim më të balancuar të nismave në rajonin tonë, por edhe dëshmi e pjekurisë së Shqipërisë. Bushati garantoi se qeveria do të mbështesë këto nisma fuqimisht, jo vetëm në kuptimin politik, financiar e logjistik, por edhe për të dëshmuar pjekurinë e Shqipërisë dhe rolin e saj gjithnjë më në rritje për sa i përket politikës së jashtme në rajon. Kreu i diplomacisë shqiptare bërë më dije se shumë shpejt në kuvend vjen për ratifikim dhe marrëveshje për selinë e fondit të bashkëpunimit rinor rajonal, një tjetër nismë rajonale me qendër në Tiranë. Strukturë me fokus kryesisht tek çështjet e bashkimit rinor, një iniciativë e kryeministrave Rama e Vučić e mbështetur nga praktika më e mirë e ndërtimit të marrëdhënieve në këtë gjenerat te praktika franco-gjermane sa më së tirash, Ditmir Bushati. Për sa i përket trafikut drogës. Një i ri britanik u shpall fajtor nga gjykata për planifikim të një sulmi për të vrarë kryeministrin Theresa May. Ka dhe disa lajme të tjera i ndjekim nga arena ndërkombëtare. Një i ri britanik u shpall fajtor nga gjykata Old Bailey për planifikim të një sulmi për të vrarë kryeministrin Theresa May. Naimur Rahman, 20 vjeçar me banim në pjesën veriore të Londrës, kishte planifikuar me detaje mënyrën se si do të hynte në zyrat e kryeministrës May dhe më pas ta ekzekutonte atë. Ai kishte menduar të shpërthente me anë të një pajisjeje derën kryesore dhe më pas të përfitonte nga rrëmuja për të futur në godinë dhe për të ekzekutuar kryeministrën me thikë. Rezidenca zyrtare e kryeministrave britanik është e ruajtur nga masat të forta sigurie dhe ka një portë në fund të rrugës, ku publiku dhe turistët mund të shkrepin foto të shtëpisë. Ne po flasim për një individ që do të kishte vrarë dhe plagosur një numër njerëzish, duke përfshirë zyrtarët e policisë dhe njerëz që mund të ndodheshin rastisht aty, sa kreu i komandës kundër terrorizmit në policinë metropolitane. Shtëpia e bardhë ka insistuar se beson që Rusia vazhdon të përbëj kërcënim për Shtetet e Bashkuara, në mesin e konfuzionit që është krijuar pas komenteve të presidentit amerikan Donald Trump. Trump fillimisht duke të mos jetë pajtuar me Agjencitë Amerikane të Inteligjencës, kur është përgjigjur jo në pyetje nëse Rusia vazhdon të shënjestroj zgjedhjet amerikane. Më vonë, sekretarja për media e shtëpisë së bardhë, Sarah Sanders, ka thënë se Trump është përgjigjur me jo, kur janë kërkuar më shumë pyetje. Në ditët e fundit, lideri amerikan është përballur me kritika rreth komenteve të tij të fundit për Rusinë. Presidenti dhe administrata e tij janë duke punuar vazhdimisht për të siguruar që Rusia të mos ndërhyjë në zgjedhjet tona, ashtu siç kanë bërë në të kaluarën, ka thënë Sanders në një konferencë për media. Trump ka thënë se është keqkuptuar gjatë samitit të SHN-s me homologun e tij rus, Vladimir Putin, kur ka mohuar ndërhyrjen ruse. Samiti i SHN-s në Helsinki ka shënuar takimin e parë mes liderit të SBA-s dhe atij të Rusisë nga viti 2010. Parlamenti i Izraelit miratoi një ligj kontrovers që e karakterizon këtë vend si shtet kryesisht hebrej, duke shkaktuar zemrim te pakica arabe. Ligji i shtetit kombëtar thot se hebrejt kanë të drejtë unike për vetëvendosje kombëtare dhe nxjerr gjuhën hebraike mbi atë arabe. Ligjvënësit arab reaguan me zemrim në parlament. Njëri valviti një flamur të zi, ndërsa të tjerë e shqyen ligjin. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu tha se miratimi i ligjit është një moment përcaktues. 122 vjet pasi Herz bëri vizionin e tij të njohur, ne me këtë ligj përcaktuar. Parimin themelues të ekzistencës sonë, tha Netanyahu. Izraeli është shtet kombëtar i popullit hebrej dhe respekton të drejtat e gjithë qytetarëve të tij, deklaroi ai. Bashkimi Evropian shprehu shqetësim për ligjin, duke thënë se ai mund ta komplikojë zgjidhjen me dy shtetet të konfliktit izraelito-palestinez. Qeveria turke i ka dhënë fund gjendjes së jashtëzakonshme që ishte vendosur 2 vjet më parë pas tentimeve të dështuara për grushtet. Gjatë kësaj periudhe, 10 mijëra persona janë arrestuar dhe janë shkarkuar nga pozitat e tyre në punë. Sidoqoftë, qeveria ka vendosur që të mos vazhdoj këtë gjendje më, thuhet në një njoftim. Vendimi vjen disa javë pasi presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka fituar një tjetër mandat si president. Gjatë fushatës presidenciale, kandidatë të tjerë kanë thënë se vendimi i tyre i parë në rast të fitores do të ishte dhënia funde kësaj gjendje.
Më shumë se 107.000 persona janë shkarkuar nga puna dhe më shumë se 50.000 të tjerë janë burgosur në pritje të gjykimit. Është bërë ditur nga statistikat zyrtare dhe organizatat jo qeveritare. Shumica e personave të shkarkuar dyshohet se janë mbështetës të klerikut fetar Fethullah Gülen, i cili jeton në SBA. Turqia e akuzon Gülen-in dhe përkrasit e tij për organizim të puçit të dështuar, derisa ai vazhdimisht i mohon këto pretendime. Në tentimet e dështuara për grushtet më 2016, më shumë se 250 persona kanë vdekur si pasojë e përleshjeve. Presidenti të Kosovës Hashim Thaçi, duke se i ka lënë shije të mirë vizita e fundit në Bruksel, pas marrjes së rekomandimit pozitiv, Thaçi po mundohet të paraqitet sa më shumë paramedia për të treguar këtë se të arritur të Kosovës. Të parë të vendit nuk i mjaftuan tri konferencën që mbajti dje, prandaj thirri të katërtën sot. Fillimisht foli pas takimit që pati me Federica Mogherinin e Aleksandar Vučić. Ka qenë një takim jo i lehtë, mund të them shumë i vështirë. Pastaj presidenti Kosovës Hashim Thaçi foli edhe në konferencën kur u dha lajmi pozitiv për vizat. Kjo përbën një moment historik. Pas kësaj konference, Thaçi dhe delegacioni kosovar u nisën për në Prishtinë, me çras ftuan gazetarët në aeroportin Adem Jashari. Para tyre sërish foli Thaçi. Vendim të madh, meritor për vendin. Por si duket, kjo nuk i mjaftoi presidentit. Të enjtën thirri përsëri konferencë, që të flasë për të njëjtën temë. Nuk u lehtë me bisedu me Serbin Aleksandar Vučić, që ende mendon që Kosova është pjesë e Serbisë. Para gazetarëve, presidenti foli për raportin pozitiv për vizat, si dhe për vështirësitë në dialogun me Serbinë. Pavarësisht dallimeve të mëdha që kemi për procesin, dhe vështirësive që kemi parë të pate i kalushme në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë, ende ekzisto vullneti që ky proces të vazhdoj dhe në muajt e ardhshëm, sa ka mbetur 4-6 muaj të kësaj periudhe, të arrijet marrëveshja finale përfundimtare historike. A i shtoi se duhet sakrificë për të arritur marrëveshje përfundimtare dhe të mos bien prej zërave populistë të politikave ditore. Kemi konstatuar se më mirë të negociojnë edhe me gjithë këto vështërsi të jashtëzakonshme, se sa të ndodhë një incident, do thotë në javë dhe muajt e ardhshëm, unë shohë që do të kemë pengesë dhe vështërsi edhe më të mëdha me autoritetet e Serbisë. Thaçi tha se të dy presidentët janë të vetëdijshëm që situata e status quo-s nuk kupton mesazhe dhe situata të reja, me mundësi destabilizimi, prandaj kanë vendosur që të vazhdojnë dialogu për hir të së ardhmes. Për vizat dhe që kosovarët mund të lëvizin lirshëm, ka folur prap edhe kryeministri i Kosovës Ramush Radinaj. Ai ka thënë se pak javë kanë mbetur deri në finalizimin e të gjitha punëve që çojnë drejt liberalizimit. Pas rekomandimit pozitiv të dhënë nga Komisioni Evropian, tash kanë filluar deklaratat e tjera se kur përfundimisht do të udhëtojnë kosovarët pa viza. E pas kthimit nga Brukseli, kryeministri i Kosovës Ramush Radinaj deklaroi se vetëm disa javë apo muaj e ndajnë Kosovën nga liberalizimi i vizave. Kosova ka kryer plotësisht, plotësisht kriteret për liberalizim, është një aspekt i implementuar procedural. Është për gjitha vendet, edhe për Kosovën, kështu ka ndodhur, po janë disa javë ose pak muaj deri në finale, po unë jam i sigurt që jemi në rrugë drejt, se do t'i kryjmë punë. Pra edhe deri këtu i kemi kryjmë punë që dje me u thonë që është me meri, po do t'i kryjmë punë edhe deri në ditën kur lëvizin tjetër. Këto deklarata Haradina i dha në vizitën që ja kishte bërë kryetarit të ri të Odës Ekonomike. E mes të tjerash, ai tha se qeveria që ai drejton janë të hapur të bashkëpunojnë me Odën Ekonomike të Kosovës me qëllim që të ndihmojnë prodhuesit vendor. Si qeveria e vendit, vërtet jemi e konsiderojmë Odën Ekonomike partner, jemi të hapur që të bashkëpunojmë, të marrim këto propozimet e mundshme që ndihmojnë biznesin, që ndihmojnë supermarketin, që ndihmojnë prodhuesit, që Kosova të lëviz pra për para në rritjen ekonomike, ne u fol për liberalizimin e vizave, kuptohet që ndihmon edhe çarkullimin e të madhrave kjo, se kur njerëz lëvizin edhe madhrat.
Kreu i ekzekutivit ka folur edhe për zonat ekonomike për të cilat tha se për mesyre qeveria i ka dhënë mundësi zhvillimit ekonomik në vend. Delegacioni Kosovar u tuan dhe u kthyen nga Brukseli me aeroplan privat të Begjet Pacollit, por në nisje sipër nga Tirana u tha se kishte disa stelashe, pasi kulla kishte dhënë direktiva gabimisht dhe delegacioni po drejtoi në hapësirën ajrore që kontrolloi nga Serbia. Të paktën ky është versioni i palës kosovare, mirëpo një përgjigje krejt tjetër japin nga aeroporti i Tiranës. Gjatë së martës, zyrtarë shtetëror që po udhtonin me avion për në Bruksel, thanë se kulla e trafikut ajrori kishte futur në hapësirë ajrore të kontrolluar nga Serbia. Sipas tyre, kjo përbën të rrezik. Ngjarjen e bëri të ditur gazetari Baton Haxhiu. Mirë po e vërteta del të jetë ndryshe. Alp Kontroll ka sqaruar për gazetën Ekspresse planin e fluturimit e kishte hartuar vet piloti Pacollit dhe ky institucion thjesht e kishte aprovuar tek autoritetet europiane. Sipas Haxhiut, vetëm Begjet Pacolli kishte vërejtur këtë detaj në momentet e fundit dhe kishte urdhëruar avionin të kthehej në Tiranë për të shpëtuar lëkurën e ish drejtuesve të UÇK-s. Alp Kontroll deklaron me përgjithësi të plotë se ditën e martë, datë 17 korrekt 2018, në orën 19:35, avioni me shenjë thirrje në 604BA nisur nga Prishtina me destinacion Brukselin, me plan fluturimi të përpiluar nga piloti i këtij avioni e të aprovuar nga Network Manager, Eurocontrol ka hyrë në hapësirën tonë ajrore. Në këtë rast avioni në fjalë kishte si pikë hyrje në hapësirën tonë ajrore pikën Mavar, në kufirin tonë me Maqedoninë dhe fluturim direkt për në pikën Retra, pikë në kufirin tonë me Malin e Zi, por që është një hapësirë ajrore që kontrollohet nga Beogradi, thuhet në sqarim. Sipas komunikatës, nuk ka pasur ndonjë ankesë speciale nga ky avion gjatë kësaj procedure. Më pas, jepet edhe një detaj interesant. Pasi që Pacolli ka urdhëruar kthimin në Tiranë, si arsye ka dhënë se ka pasagjer të sëmur. Alp Kontroll thot se për të dëshmuar këtë vërtet, posedon gjitha dokumentet dhe regjistrimet zanore mes pilotëve të Pacollit dhe kontrollorëve të trafikut ajror shqiptar. Derisa Thaçi ka folur për relaksim të raporteve me Serbinë, liderët e këtij shteti po kërcënojnë me arrestim. Ivica Dačić ka kërkuar arrestimin e Begjet Pacollit nëse ai hyn në Serbi. Ministri i Jashtëm serb ka thënë se Pacolli do të tërhiqet sfar si gjuriçi në Kosovë nëse ai i përgjigjet një ftese që i ka ardhur nga Novi Sadi. Një ftesë që Këshilli Kombëtar Boshnjak i ka bërë Begjet Pacollit ka nxitur reagime të ashpra në Serbi. Duke ju referuar Pacollit si përfaqësues i Republikës së Kosovës, ky Këshill e ka ftuar ministren e jashtëm ta vizitojë Novi Pazarin. Mirpo, shkuarja e Pacollit në Serbi mund t'i kushtojë atij me arrestim. Homologu i tij Ivica Dačić madje ka bërë thirrje që Pacolli të arrestohet dhe të tërhiqet zvarr si gjuriçi në Kosovë. Ne me siguri nuk do të apresim atë si Marko Gjurić, që dhe pse nëse do të kishtë drejtësi, do të duaj që Pacolli të jepe e njëjtë amik pritje, si ajo që Kosovarët i adhan Gjuriçit. Shefit të diplomacisë kosovare, Begjet Pacolli, letra i është dërguar nga lideri i boshnjakve të Sanxhakut, Sulejman Ugljanin, që kërkoj nga i të marë pjesë në një ceremoni të boshnjakve në Novi Pazar. Ndërkohë që kryetari i Komisionit Parlamentar për Kosovën në Parlamentin e Serbisë, Milovan Drecun, deklaroi se askush nuk ka të drejtë të thërras institucione apo zyrtar të shkojnë në Serbi. Ai lider është përpjekur vazhdimisht për ta destabilizuar situatën. Askush nuk ka të drejtë të thërras këto institucione për të ardhur në Kosovë. Nuk ka shtet të Kosovës. Në një përgjigje për Frontal, këshilltari i Pacollit Jetlir Zyberaj ka thënë se ministri i jashtëm ka kërkuar leje dhe po pret përgjigje nga autoritetet serbe për këtë vizitë. Ndryshe, kabineti i Pacollit nuk ka dashur të merret me deklaratat e Dačić. Kemi filluar ta formojmë edhe Kuvendi i Kosovës duket se po futet në një krizë të funksionimit. Sot dy herë ka tentuar të mblidhet për një projekt ligj, por ka dështuar. E opozita ka kërkuar zgjedhje të jashtëzakonshme. Kuvendi i Kosovës është mbledhur paradite, por nuk ka mundur të zhvillojë punimet. Pikë e rendit të ditës ishte projekt ligji për trajtimin e ndërtimeve pa leje, edhe pse në sallë ishin mbi 80 deputet, në votim morën pjesë vetëm 46 prej tyre. 40 vota ishin për, 6 vota kundër. Në këtë situatë, Kadri Veseli kishte të pamundur vazhdimin e seancës.
kemi një situatë reale në cilën ka deputet sal deri në 87, po një dhe në kohë ka një qëndrim pa deklarum si një pjesë e opozitës nuk do të votoj. Në rëtana tila, unë do të bëj votim edhe njerë jenë bashkëzim se onë se sa mandamitin e 4, që ose nuk kalon, ne duhet të ndërprejmë seancën. Kështu që seanca u shtyje për pas dite, por edhe në tentimin e dytë nuk pati votat të mjaftueshme për ta votuar projekt ligjin për trajtimin e ndërtimeve pa leje, për këtë krijoi kuvendi të detyrua të ndërprej seancën. Ndërpritet seanca, kryesia mbledhet, thrasim seancën e radhës. Në këtë seancë, pas përfundimit të pikave të mbetura nga disa seancat të kaluara, ishte para parë të hynte edhe një mocioni PSD-s për të diskutuar për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Veseli pati përgjigje për deputetët e PSD-s. Do të me përfundu njëherë një seancë për me dalë tjetërën, kjo është qështja. Me njëherë pas seancës, LDK-ja thiri konferencë për media, ku kërkoj zgjedhje të jashtë zakonshme. Vendi duhet të shkojnë zgjedhje të reja, në mënyrë që të mos dëmtohet demokracia re në Kosovë. Gjuha e ashpër dhe gjuha fyse koalicionit pakises ndaj partive opozitare e thëllën më tutje këtë krizë, nuk e zgjedhje të reja. Insistimi për të vazhduar me këtë dënim të demokracisë, si pas hoti, do t'i dëmtoj proceset afatgjate politike në Kosovë. Ndërsa tani lidhemi me studion e sportit për mëtërejet e fundit, pranverë fjala për ty. Faleminderit Ardian. Prishtina do të luajë sot ndeshjen kthyese me Folaesh pas një barazimi në Luksemburg. Kapiteni i Prishtinës Armen Dallku ka kërkuar nga bashkëlojtarët kujdes maksimal në këtë ndeshje. Kapiteni i Prishtinës Armen Dallku ka kërkuar nga bashkëlojtarët kujdes maksimal para ndeshjes kthyese ndaj Folas. Prishtina ka arritur një barazim pa gola në ndeshjen e parë që u zhvillua në Luksemburg. Por, kapiteni i Prishtinës beson se barazimi pa gola din do njëherë të mos jetë rezultateve aq pozitiv, sidomos nëse skuadra musafire arrin të shënoj. E për këtë arsye, ai ka kërkuar kujdes të madh në mbrojtje. Duhet të jemi të kujdesshëm dhe të mos lëm asnjë hapësirë në mbrojtje. Kjo është shumë e rëndësishme dhe profesori, ashtu si stafi teknik, kanë punuar me të gjithë lojtarët që të jemi të vetëdijshëm, sepse ende asgjë s'ka përfunduar. Rezultati pa gola ditë të jetë rezultat pozitiv, por nganjëherë edhe negativ. Andaj duhet të jemi të fokusuar, u shpreh Dallku para gazetarëve. Ndeshja mes Prishtinës dhe Folas zhvillohet sot nga ora 19:00 në stadiumin Adem Jashari në Mitrovicë. Prishtina me një fitore siguron rrethin e dytë kualifikues të Europa League, ku e pret skuadra e Edon Zhegrovës KRC Genk. Pas eliminimin nga Malmo në Ligën e Kampioneve, drita do të luajë në Europa League kundër skuadrës nga Luksemburgu, FN-11 Dudë Lange. Për të kuptuar më shumë rreth kësaj skuadre, ndjekim kronikën në vazhdim. Pas eliminimit nga Malmo në Ligën e Kampioneve, drita do të luajë në Europa League kundër skuadrës nga Luksemburgu, Dudë Lange. Kampioni i Kosovës humbi të dyja ndeshjet në kuadrë të rundit të parë kualifikues të Ligës së Kampionëve me rezultat të përgjithshëm 5-0 dhe në këtë mënyrë do të konkurrojë në Ligën e dytë evropiane për garancia. Kundërshtari i skuadrës nga Gjilani është kampioni i Luksemburgut Dudë Lange, që në rrethin e parë kualifikues të Ligës së Kampionëve u eliminua nga Vidi FC. Ndeshja pa ndërmjet këtyre skuadrave kishte përfunduar me rezultat 1-1, kurse në sfidën kthyese triumfoi ekipi hungares për të siguruar pjesëmarrjen në raundit tjetër të garës më të madhe evropiane. Teksa Dudë Lange do të luajë kundër kampionit të Kosovës në Ligën e Evropës, por kush është kundërshtari i dritës? Dudë Lange është një klub futbolli me bazë në Dudë Lange në veri të Luksemburgut. Ngjyrat e kësaj skuadre janë kuqe verdhë, ndërsa klubi është themeluar në vitin 1991 nga shkrirja e tre klubeve: Allianz Dudë Lange, State Dudë Lange dhe US Dudë Lange.
Përkundër se një klub i ri, Dudë Lange ka fituar 14 herë deri më tani titullin e Luksemburgut. Suksesi i parë ishte në sezonin 1999-2000, ndërsa kjo skuadër është kampione radhazi në 3 sezonet e fundit. 7 herë të tjera, kjo ekip ka fituar kupën e Luksemburgut, ndërsa në Evropë ka qenë disa herë pjesëmarrës në fazat kualifikuese të Ligës së Kampionëve dhe në Europa League. Takimi pa ndërmjet Dudë Lang dhe Dritës zhvillohet me 26 korrekt në Luksemburg. Kylian Mbappé nuk mbretëroi vetëm në Rusi duke fituar kampionatin botëror me Francën, tash sulmuesi 19 vjeçar është futbollisti më i vlefshëm në botë nën moshën 21 vjeçare sipas raportit të Prime Time Sport. Kylian Mbappé nuk mbretëroi vetëm në Rusi duke fituar kampionatin botëror me Francën. Sulmuesi 19 vjeçar është futbollisti më i vlefshëm në botë në moshën 21 vjeçare sipas raportit të Prime Time Sport. Sulmuesi i PSG-s para një viti kishte vlerë prej 61.7 milion eurove, ndërsa në ditët e sotme kushton hiç më pak se 192.3 milion sosh. A i ka trefishuar vlerësimin duke lënë pas anglezin e Manchester United Marcus Rashford dhe atë Manchester City-t Gabriel Jesus. Për të përsaktuar vlerën e lojtarëve, raporti Socceres merr parasysh moshën, pozitën, klubin, numrin e ndeshjeve ndërkombëtare, kohës gjatjen e kontratës, vlerën e tregut, minutat e luajtura, qëllimet, cilësinë teknike të lojtarëve dhe një sër parametrash të përpiluara. Ndryshe Mbappé është raportuar se do të kalojë në radhët e skuadrës së Real Madridit, por që kanë mbetur në soaza të thashëthemeve. Theksojmë se Mbappé është transferuar te Paris Saint-Germain pasi kjo e fundit kishte paguar 180 milion euro Monakon. Luigi De Laurentiis, djali i presidentit të Napolit, e dëshiron rikthimin e Edinson Cavani-t në Napoli duke thënë se ai ka qenë një hero për ta. Ndërsa në anën tjetër, Chelsea e ka konfirmuar Zolan si asistent të trajnerit për skuadrën e parë. Për më shumë, ndjekim lajmet blitz. Chelsea e ka konfirmuar Gianfranco Zolan si asistent të trajnerit për skuadrën e parë. Ish lojtari dhe legjenda e klubit anglez rikthehet si asistent i trajnerit italian Maurizio Sarri, i cili mori detyrën javën e kaluar pas shkarkimit të Antonio Contes. Ai qëndroi në Chelsea për 7 vjet, nga vitin 1996 deri në vitin 2003, duke bërë 312 paraqitje dhe duke shënuar 80 gola. Roma është fokusuar ka lojtari Milanit Suso dhe Yli i Bordeaux Malcolm, për të cilin interesohen Interi dhe Evertoni. Roma këtë pritët i grumbullojnë 63 milion euro plus 10 milion bonus dhe me shqitjen e Alisson Becker në Liverpool. Caku i tyre kryesori ishte Domenico Berardi, por Sassuolo nuk e lëshon sulmuesin e saj pa 30 milion euro. Kështu që Suso është një kandidat i ri i drejtorit sportiv Monchi. Spanjolli ka qenë i lidhur edhe me Interin, Napolin dhe Chelsea në javët e fundit. Një opsion tjetër për Romën është Malcolm, braziliani i cili luan për Bordeaux dhe është në negociata me Evertoni. Tani pasi kampionati botëror Rusia 2018 përfundoi, është koha që të gjithë të përqendrohen në afatin kalimtar të verës. Kur flasim për botërorin, një nga përfaqësuesit që na shkon në mendje, më njëherë është Kroacia. Një
një nga më të mirët e skuadra kroate ishte Mario Mandžukić, i cili ishte pika kyçe e Zlatko Dalić në sulm. Por kjo nuk do t'jetë një marveshje e lejtë për t'u kryer për BVB, pas Juventusin nuk dëshiron t'a shes lojtarin. Gjithsesi, ideja është në fazën fillestare dhe mundësit ekzistojnë që zonja e vjetër të bindet nga një ofertë e mundshme e klubi Gjerman. Sulmuesi kroat në botror me Kroacin shënoi 3 gola dhe dhuroi një asistim. Cristiano Ronaldo ka lënë një bakshish të madh në hotelin ku qëndroi në Greqi. E futbolisti madrilen Sergio Ramos ka vendosur që dashurinë disa vjeçare me prezantuesen televizive ta kurorëzoj me martesë. Cristiano Ronaldo ka lënë një bakshish të madh në hotelin ku qëndroi në Greqi para se të transferohet te Juventusi. Pas eliminimit në botror, ai ka shkuar në Greqi për pushime. Sergio Ramos po shijon pushimet verore pas përfundimit të kampionatit botror të zhvilluar në shtetin rus. Ai po shoqërohet nga dashura Pilar Rubio, me të cilën ka 3 fëmijë të shëndosh. Por futbolisti madrilen ka vendosur që dashurinë disa vjeçare me prezantuesen televizive ta kurorëzoj me martesë. Lajmin e ka zbuluar vetë lojtari Real Madridit përmes llogarisë personale në Instagram, teksa shihet çifti krah njëri tjetrit. Ajo tha po, do të të dua për gjithmonë, ka shkruar Ramos në Instagram. Ndryshe, 32-vjeçarin do ta shohim edhe sezonin e ardhshëm në fanellën e klubit të kryeqytetit spanjoll Realit. Pas suksesit të padiskutueshëm me performancën në kampionatin botror, Era Istrevi ka realizuar edhe një ëndër tjetër. Këngëtarja shqiptare së bashku me Will Smith dhe Nicky Jam ka kënduar këngën e botrorit Live It Up në ceremoninë përmbyllëse të kampionatit në stadiumin Luzhniki të Moskës. Pas përfundimit të gjithçkaje, bukuroshja jon ka vënë autografi në disa topa të futbollit që do të shpërndahen për fansa të ndryshëm anëmbajtës planetit Tokë. Zeshkanja duket se është ende në shtetin rus, ku gjatë ditës së djeshme është fotografuar në krah të reperit Frank Montana. Theksojmë se dyshja kishte realizuar kohë më parë videon e këngës No I Love You, e cila deri më tani është shikuar mbi 15 milion herë në YouTube.